problematika në të gjitha godinat përballë, ndërkohë që pritet pasi të boshaqitet e gjithë godina e teatrit, do të fillohet me punën, jo vetëm në të pjesë ku ne jemi pozicionuar por edhe në anën tjetër nga pjesa e teatrit eksperimental Stahim Vogli. Ndërkohë që sa i përket personave të shoqëruar, sikur se ju e thati janë rreth 520 persona. Sa edhe një sa janë? Budin e këtyre të shoqëruar, sipas informacioneve rezultate politikë, ndodhet katën, ndërkohë që në komisariatin numër 6 në kombinat janë disa të shoqëruar të tjerë. Në drejtorinë e policisë të Tiranës është aktori Meritan Gjita aktoria e Nimi, gjithashtu ka edhe disa eksponentë të forcave politike, përfshirë edhe të rinj të forumeve rinore të cilët në komisariat. Sigurisht ata do të merren në pyetje dhe më pas vetë të parë që do të mbajë prokuroria, sepse do të paraqitet që tani në fuqi ndryshimet e kodit penal edhe për shkak të karantinës të mund të ketë sa i përket faktit që ata kanë dalë jashtë orarit të caktuar nga fakta të para pratë në orën 17 e 30. Dhe po që sa i përket ngritjes së padromat e orës para të mëngjesit pranë godinës së teatrit, edhe më herët kolegja Fatina Nikolla ka raportuar me detaje lidhur me atë çfarë ka ndodhur, ka pasur një rezistencë nga artistët që janë shoqëruar, ku të shoqëruar edhe kryetarja e lëvizjes së Teatrit, Donja Sulemani, e cila më pas nga Edir, ata kanë rezultuar për të pasur një numër policia që ka pasur të shkuar dhe për të larguar të andej. Ajo ka dy efektuar diversike ishte pasur në operatori do më ndihmoj, ka një numër të lartë forcat policie ola, të cilat janë policisë të cilat janë të stacionuar për fjalë mbi 500 forca rendi, të cilat kanë rrethuar jo vetëm Ministrinë e Brendshme edhe pjesën të teatrit, por edhe pjesën e Bashkisë së Tiranës, sepse duke qenë se aksioni vjen sigurisht nga Bashkia e Tiranës, ku Këshilli Bashkiak mori dhe rendimin për prishjen e godinës së teatrit, sa diskutim që marrë të gjitha masë për të shmangur të incident të mundshëm që mund vinë në drejtim të këtyre institucioneve. Për momentin nuk ka zgjumbulimi, janë vetëm disa artistë dhe disa përfaqësues shoqërisë civile të cilët qëndrojnë në fakt përpara godinës së shëmbur tashmë sigurisht të teatrit, ndërkohë që nuk do arrijnë të lidhin dhe shikojnë edhe lëvizjet e makinave të cilat po marrin prej andej apo tende të cilat kanë ngelur për edhe garderobën e artistëve. Ndërkohë që sa i përket më duhet spektoj që më herët si ka qenë zoti Basha, lideri i Partisë Demokratike, kam arritur të intervistoj në fakt zoti Basha tha që sot strukturat e Partisë Demokratike do të mbiden dhe do të marrin një vendim, sipas tij do të jetë një vendim politik, por në asnjë moment zoti Basha nuk artikuloi që mund të kishte protesta. Ndërkohë që më ashpër ka qenë zonja Kremadi, e cila në fakt është edhe shoqëruar në ambientet e drejtorisë të policisë të Tiranës. Kjo është situata për momentin, janë 10 raporta të tjera speciale dhe forca të PNSH, të cilat qëndrojnë të stacionuara në godinave në pamundësi në fakt për si filmuar, por me informacione zyrtare të marra nga policia e shtetit. Okej. Edhe njëherë të lutem, sepse nuk arrita të dëgjoj mirë, sa është numri të shoqëruarve dhe ku janë të vendosur në të shpërndarë në cilat komisariate? Rreth 20 persona, zotë Zuzina është shoqëruar në ambientet e komisariatit numër 4, përveç të burimeve zyrtare nga policia e shtetit, ishte edhe bashkëshortja e tij e cila kishte shkuar pranë komisariatit numër 1 për të mësuar për fatin e tij dhe më pas ishte informuar zyrtarisht fakt cilën e pohoi përpara mediave vetëm pak minuta më parë, ndërkohë që aktori Meritan Gjita është shoqëruar në ambientet e drejtorisë së Tiranës, ndërkohë që ka të tjerë të shoqëruar në komisariatin numër 6 dhe komisariatin numër 1. Janë jo vetëm aktorë dhe përfaqësues të shoqërisë civile, por ka pasur me tyre edhe antarë të forumeve rinore të Partisë Demokratike dhe Lëvizjes Socialiste për integrim. Ndërkohë që duhet të ka qenë për pak minuta e shoqëruar edhe zonja Kremadi, e cila më pas u rikthye sërish te godina e teatrit dhe mbajti edhe një deklaratë. Ndërkohë që sa i përket zonja Kremadi, pse u shoqërua në polici? Në momentin që mbritën padromat e IMT pranë godinës së teatrit, ju shpjegova që ka pasur e keni edhe me pamjet publikuara nga Joni Kashari, operatori jonë, por gjithashtu ka qenë Shqiptare dhe gazetarja Fatina Nikolla, e cila gjatë gjithë kohës ka qëndruar për të mbuluar këtë ngjarje, ka qëndruar në ambientet e jashtme të teatrit Kombetar. Në fakt ka pasur një rezistencë nga ana artistëve zonja Kremadi, ka ardhur në mbështetje të tyre dhe në ato momente është shoqëruar nga policia, sepse policia jo vetëm për shkak të rezistencës, por edhe për shkak të faktit që tashmë nuk e jota fiqë qytetarën sipas të rregullave që të dalë jashtë orarit zyrtar 17:30
në mbajtëdite, nuk duhet të dalin, por ka arsye është edhe shoqëruar dhe duhet keni parasysh që është proceduar më herët nga policia e shtetit Shtetit Nacionali ashtu edhe zoti Basha për thyrje të karantinës që me fjalë të thjeshta dhe ndërkohë janë shoqëruar, është proceduar dhe më pas është lënë e lirë, ndërkohë që sa u përket personave të tjerë përfshirë edhe artistët do duhet të saktësojnë çfarë do të ndodhë me ta, se do të ketë një ndalim të tyre apo arrestim, vetet kjo për të vendosur nga prokurori që sigurisht janë angazhuar një herë në shoqërimin e tyre, sepse policia ka detyrimin ligjor të informojë prokurorin në momentin kur bën shoqërimin e personave të dyshuar, sikurse është rasti konkret për ato që e kanë konsideruar si rezistencë ndaj forcave të policisë. Nga informacionet që keni ju, ata do të mbahen në polici gjatë gjithë ditës së sotme dhe mbi ç'bazë janë shoqëruar? Pra cili është argumenti që janë shoqëruar në polici? Kanë bërë rezistencë apo çfarë ka ndodhur? Çfarë thot policia, e kam fjalën? Në lidhje me aktorët bëhet fjalë për rezistencë, pra për aktorin Meritan Liqia dhe Juli Elmiri, ndërkohë që edhe disa persona të tjerë cilët janë aktivistë të shoqërisë civile, ndërkohë që zoti Buzina, sikur se thash, është një ndër personat pjesë aleancës për mbrojtjen e teatrit, ka qëndruar gjatë gjithë kohës sigurisht në mbrojtje të godinës dhe është shoqëruar ose dyshimet e para vjen për rezistencën e forcave të policisë, megjithatë u thash që nuk mund të flas me saktësi për sa kohë nuk ka ende një vendim të policisë të Tiranës për fatin e tyre. Në momentin që do të ketë një vendim për një ndalim të mundshëm ose lirim të tyre, pra procedim në gjendje të lirë, sigurisht që do t'i informojnë, por procedura duhet që të gjitha personat të cilët janë të shoqëruar të japin shpjegimet e tyre përpara oficerëve të policisë gjyqësore dhe më pas do të vendoset edhe pasi të informohet prokurori që është se cili procedon dhe do duhet të vihen pak minuta më vonë për sa kohë ola që këto procedura nga ana institucioneve nuk kanë përfunduar, pra janë në dilim e sipër. Gjithashtu duhet kemi parasysh që policia të gjithë këtë aksion e ka të filmuar dhe do përpiqet sikurse bën edhe në raste të tjera të individualizojë të gjithë personat të cilët mund të kryer akte apo veprime që bien në kundërshtim me ligjin, edhe pse aktorët në njëra anë dhe përfaqësuesit e aleancës për mbrojtjen e teatrit e konsiderojnë protestën apo qëndrimin e tyre në mbrojtje të godinës një të drejtë legjitime. Ta diskutim që nga ana e policisë do të merren masat edhe në kuadër të ndryshimeve të reja të kodit penal, të cilat u miratuan vetëm pak ditë më parë në kuadër të gjendjes së pandemisë të shkaktuar nga COVID-19. E kuptoj. Kjo situata për momentin aktori Liçaj, ku ndodhet, në cilin komisariat? Aktori Liçaj te drejtoria e policisë së Tiranës. Deri pak minuta më parë rola ndodhet tek drejtoria e policisë së Tiranës, por më kanë informuar në fakt që do të shoqërohen, të gjithë nuk do të mbahen të shoqëruarit në drejtorinë e Tiranës, por do të shoqërohen dhe do të shpërndahen në për komisariate ku edhe do të merret vendimi për ta. Kursuar konkretisht në këto momente që po flasim, do duhet ta saktësoj dhe do t'ju informoj. Por ajo çfarë po jetoja krahas pyetjes tuaj lidhet pikërisht me faktin se janë të konshëm të forcave të policisë të shtetit, të cilat sikur të ju thash dhe më herët se do të jetë mundur tashmë të transmetohet dhe kemi pamet janë të stacionuar jo vetëm tek pjesa e teatrit kombëtar dhe Ministria e Brendshme, por kanë rrethuar në fakt edhe godinën e Bashkisë së Tiranës, si institucioni që ka ndërmarrë aksionin për shembjen e godinës së teatrit kombëtar, një godinë e cila mbrohej prej dy vitesh nga një grup aktorësh dhe përfaqësues të shoqërisë civile. Janë këto pamje që vinë, po ta shikoni dera kryesore e Bashkisë së Tiranës është e populluar me një numër i madh policisë, ata që ndojnë në forcat e rendit, në fakt cilat që ndojnë në gatishmëri të plot, por duhet të theksoj që mbrapa godinave, si mbrapa teatrit kombëtar, por mbrapa Ministrisë së Brendshme ka një numër të lartë të forcave speciale dhe të forcave renea që ndojnë në gatishmëri, dhe ajo duhet patur dyshimeve frikë për grumbullime të qytetarëve, të gjithë forcat e policisë janë të pajisura me maska kundra gaz. E kuptoj. Klodi, vetëm një moment të ndjekim atë se çfarë ka postuar vetëm pak minuta më parë në rrjetet sociale kryeministri Rama. Regjia ka gati, besoj. Kjo është ka kryeministri Rama.
Ishte video e postuar nga kryeministri Rama për ato që janë kundërshtuar edhe më herët, si kanë qenë dhe si janë kthyer sot. Rikthe me kolegen Klodiana Lala në transmetim të drejt për drejt sërish së bashku. Po, Klodi, atëherë, cila është situata që mbizotron tani në sheshin përpara teatrit kombëtar? Më thatë që fadromat kanë pezulluar punën për shkak se brenda kësaj godine ndodhen ende, po, e shikoj përmes pamjeve, ndodhet garderoba e aktorëve që duhet lëvizet prej aty apo jo, apo sende të tjera, kështu që për momentin është pezulluar puna, por do të procedohet në këtë mënyrë. Pra, godina do të shëmbet me fadroma, nuk do të përdoret shpërthimi i kontrolluar, apo jo? Tani, Ola, deri në këto momente, zyrtarisht më kanë informuar nga Inspektorati për Mbrojtjen e Territorit që do të prishet me mjete të rënda. Megjithatë, ky është një informacion që ne do ta ndjekim hap pas hapi. Pse e them këtë? Sepse inspektorët mendojnë, duke qenë se janë godinat shumë afër, mund të krijojnë problematika dhe për këtë arsye do të veprohet në këtë mënyrë. Megjithatë, ne do ta ndjekim hap pas hapi lidhur me ato se çfarë do të ndodhë. Sikurse shikoni, fadromat dhe mjetet e bashkisë, pra mjetet e rënda në pronësit të inspektoriatit janë të pozicionuara. Ju thash që më herët është duke u bërë inventarizimi të gjitha sendeve, por edhe garderobës, por edhe sendeve të tjera, sepse kujtoj këtu që në momentin që kanë ndërhyrë inspektoriati, janë gjendur aktorët, ka patur gazetarë të cilët kanë lënë edhe sendet e tyre personale në ambientet e brendshme dhe të jashtme të teatrit, për sa kohë që kanë qëndruar gjatë gjithë kohës në mënyrë të pandërprerë prej afro 2 vitesh, dhe pasi të mbarohet me inventarizimin dhe të bëhet dorëzimi i tyre, sikurse shikoni janë edhe në fakt makinat e zjarfikses për të më pas për të qëndruar në gatishmëri që sa herë ndërhyjet me mjete të rënda do duhet edhe të shuajnë pak pluhurin që krijohet nga Shembja. Pasi të përfundoj kjo, do të vijohet me operacionin për shembjen e godinës, që sigurisht do doj kohën e saj edhe për të larguar më pas inerte. Ndërkohë, lidhur me pyetjen tuaj se çfarë po ndodh në pjesën e jashtme të teatrit, se operatori Kurtiqi mund të më ndihmojë, janë vetëm një numër i vogël artistësh, por edhe përfaqësues të shoqërisë civile, të cilët po qëndrojnë, pa diskutim që ka patur her pas here tentativa të ndonjërit prej tyre për të kaluar pra rrethimin, barrierat metalike të vendosura nga policia e shtetit dhe për të hyrë tek sheshi teatrit, sigurisht nuk janë lejuar. Situata është e qetë, nuk ka reagim të paktën për momentin, përveç se disa thirrjeve nga ana e tyre që e konsiderojnë të papranueshme. Ata kanë thënë gjatë gjithë kohës që ne po shkojmë drejt diktaturës sipas tyre, për sa kohë që është shembur jo vetëm një objekt i kulturës, është dëmtuar një objekt i trashëgimisë kulturore, por edhe për faktin që policia sipas tyre ka vepruar në pabesi, duke shtypur tonë artistët, popullin e tij dhe duke duke shembur godinën e teatrit kombëtar që ata e mbrojtën për afro 2 vite, por ka ngelur vetëm në kuadrin e thirrjeve dhe nuk ka patur më problematika apo përplasje mes aktorëve, përfaqësuesve të shoqërisë civile apo edhe forcave të policisë. Situata paraqitet e qetë, sigurisht që policia është e angazhuar e gjitha, është zoti Gjovalin Loka i cili po merret në fakt me drejtimin e këtij operacioni, i cili po zbatohet dhe do të vijojë për orët në vijim. Megjithatë, hap pas hapi ne do të përcjellim gjithçka do të ndodhë dhe do duhet të mësojmë edhe për fatin e personave, aktorëve apo personave të tjerë të cilët janë shoqëruar në ambientet e drejtorisë së policisë së Tiranës apo edhe të komisariateve në kryeqytet. Pola? Janë forcat e policisë së shtetit, por edhe policia bashkiake gjithashtu atje? Sigurisht, policia bashkiake është e angazhuar sepse është detyrë funksionale e saj për sa kohë që ka ndërhyrë Inspektorati për Mbrojtjen e Territorit, pra është një strukturë pranë Bashkisë së Tiranës, pra nuk është Inspektorati Kombetar, por është Inspektorati për Mbrojtjen e Territorit, strukturë në varësi të pjesë e Bashkisë së Tiranës, dhe për këtë arsye pa diskutim që forcat e policisë bashkiake janë të detyruara, por edhe kanë detyrë funksionale të jenë të pranishme në këtë operacion. Por mbrojtja ose më saktë gjithë siguria garantohet nga ana e forcave të rendit, dhe nëse ka dyshime apo ka tentativa të personave të ndryshëm për të çara të rrethimin e vendosur metalik nga ana e policisë, sigurisht që ka forca speciale të cilat qëndrojnë në gatishmëri për të ndërhyrë. Kush po merret me tërheqjen e garderobës aktorëve nga teatri kombëtar, rekuiziteve gjithashtu, apo gjithçka ka mbetur brenda kësaj godine për t'i hapur rrugën pastaj vazhdimit të shëmbjes? Po shikoni dikët merret me këtë proces?
Në fakt, Ola, ne kemi të pamundur sepse është në pjesën ku e pengon godina e Ministrisë së Brendshme dhe në dyja pozicionet ku ne jemi vendosur është e pamundur të filmohet dhe të shikohet qartë se kush po merret, por ka patur një pretendim dhe besoj kolegja Nikolli do të na sqarojë më qartë lidhur me këtë çështje, një pretendim të artistëve për zotin Ervin Çuli, i cili sipas tyre në kundërshtim me ligjin dhe ky është një pretendim i tyre, do duhet në fakt që ta mësojmë më shumë. Ata pretendojnë që zoti Çuli ka dërguar një letër ku ka bërë dhe inventarizimin e të gjitha atyre sendeve, garderoba apo gjëra të tjera të cilat mund ka të bëjë me fonin apo mënyrën se si funksionon teatri, që sipas tyre do duhet të bëhet inventari. Unë thash më herë që është duke u bërë inventari, besoj që do duhet të mësojmë personin përgjegjës apo zyrtarin i cili është duke u marrë konkretisht me këtë proces. Ajo çfarë kam konfirmuar nga drejtuesit e policisë së Tiranës vetëm pak minuta më parë është duke u mbikëqyrur gjithë ky proces edhe nga ana e oficerëve të policisë, pra oficerëve gjyqësor, me qëllim që në të ardhmen të mos ketë pretendime nga ana e palëve, që do thotë çdo material që nxirret nga godina e teatrit po mbahet me një proces verbal të veçantë dhe më pas nëse ka një pretendim nga ana e institucioneve apo palëve të tjera që mund të shkojë në një hetim nga ana e prokurorisë apo edhe institucione pra siç është gjykata që mund të ketë një paditë të mundshme, të ketë proces verbale që flasin për të gjithë procedurën se si është bërë ky inventarizim dhe se si është vepruar konkretisht. Secili është personi përgjegjës, do më duhet kërkoj ndihmën e kolegës Nikolli sepse ajo është njëse shumë e mirë e çështjeve të teatrit dhe sigurisht ka më tepër informacion sa i përket pjesës së kulturës. Më vonë sërish, po ndërkohë nga informacionet që ju keni nga policia gjithmonë, sot do të përfundojë e gjitha, sot do të rafshohet godina e teatrit kombëtar? Nuk besoj që është një përgjigje Ola në fakt që mund ta japi policia e shtetit apo policia e Tiranës, ajo varet nga Inspektorati Kombëtar i Mbrojtjes së Territorit. Do duhet hap pas hapi të shikojë mënyrën, sepse mund të ndodhë që gjatë një operacioni Ola të ketë problematika, pra gjatë një aksioni për shembull në një godinë të lindin vështirësi të ndryshme dhe për këtë arsye do duhet të shikohet hap pas hapi për të shmangur edhe incidente të mundshme, që do thotë inspektorati do të punojë hap pas hapi, mund të ndodhë që ta përfundojë brenda ditës së sotme, por mund të kërkojë edhe kohën e saj për ta shembur të gjithë godinën, sepse bëhet fjalë për një godinë mjaft të madhe. Kjo është vetëm pjesa kryesore që ne shohim, por ajo shtrihet më tej, gjithashtu është edhe teatri eksperimental Spa i Vogël që është një godinë e konsiderueshme dhe në këtë kuptim sigurisht që do kërkoj mendoj kohën e saj për sa kohë që deri në këto momente nuk është marrë vendim për të përdorur shpërthimi kontrolluar. Patjetër, teatri shtrihet në një truall prej 9.000 metra shkatror, kështu që po. E drejt. Sigurisht, është një godinë mjaft e madhe, por nëse do të lind nevoja për shkak vështirësi, do të lind nevoja të përdoret në një sasi lëndë eksplozive, më pas mund të jetë më e shpejtë edhe puna dhe mund bëhet e mundur shumë shpejt shpërthimi dhe rrëzimi të gjithë godinës. E qartë. Klod, faleminderit, do të mbetemi në kontakt, do të rilidhemi sërish më vonë. Kolegët e News24, Klodiana Lala, Fatmira Nikolli ndodhen atje dhe përcjellin sigurisht në kohë reale çdo informacion që ka të bëjë me ngjarjen e ditës, ndërkohë që vetëm pak çaste më parë kryeministri Rama postoi një video që tregonte zonat caktuara në Tiranë, se si kanë qenë, se si u bën, duke specifikuar faktin se janë të njëjtët ata që ngrihen kundër çdo projekti në Tiranë e nuk duan zhvillimin, por Tiranën nuk e ndalin. Ai e nis pikërisht me këtë video që përfundon me këtë koment që unë sapo ju thash. E shikojmë edhe një herë në ekran. Një video që nis me këndin e lojrave, si ka qenë dhe si u bë, më pas vijon me sheshin Skënderbej, si ka qenë dhe u bë, më pas me pazarin e ri, si ka qenë dhe si u bë, me bulevardin e ri, me arenën kombëtare, me Kalan e Tiranës, me Unazën e Madhe, me Parkun e Rinia e tjerë. Si ka qenë si u bë dhe në fund shkruan janë të njëjtët që ngrihen kundër çdo projekti në Tiranë. Nuk e duan zhvillimin, por Tiranën nuk e ndalin dot.
Shkoj në një lidhje tjetër të drejt për drejt me kolegen Fatmira Nikolli. Fatmira, përshëndetje, sapo kemi ndjekur disa pamje që tregojnë pikërisht momentin e shëmbjes së pjesës ballore të Teatrit Kombëtar. Ndërkohë që kolegja Klodiana Lala na informoi se gjithçka është pezulluar, sikundër edhe juaj pohuat në lidhjen që realizuan pak momente më parë, për shkak, tha Klodiana Lala, se nis një proces që ka të bëjë me zhvendosjen e garderobës aktorëve apo çdo sendi që gjendet ende brenda godinës së Teatrit Kombëtar. Kur të ketë përfunduar ky proces, pastaj do të vijohet me shëmbjen e godinës. Keni informacion se çfarë po ndodh pikërisht me këtë moment, kush po merret me zhvendosjen e garderobës? Si që di Olja, brenda Teatrit Kombëtar gjendështë e gjithë garderoba e Teatrit Kombëtar dhe një pjesë e bobinave që përmbanin zërat e aktorëve që kanë punuar ndër vitin e Teatrit Kombëtar. Normalisht do të jetë një procedurë që e ndjek administrata e Teatrit Kombëtar të zhvendosur tashmë tek turbina dhe duhet të jenë persona të caktuar nga Hervin Çuli. Nuk kam arritur ende të kem një komunikim të drejtë për drejtë për ta patur informacionin të konfirmuar, por sigurisht inventarizimi është një proces që do ndiqet nga ata që kanë edhe dokumentat, sepse arkivi i Teatrit Kombëtar është marrë me zhvendosjen e administratës, është marrë nga administrata e Çulit dhe është dërguar tek turbina. Kështu që dokumentacioni sa i përket letrave, shkresave në shifra se çfarë përmbante garderoba gjendet pranë turbinës dhe duhet të jenë punonjësit e Teatrit Kombëtar ata që vinë për të tërhequr të gjithë garderobën, një pjesë e cilës ndodhej pranë skenës së Teatrit Kombëtar në kat të parë dhe një pjesë tjetër ndodhej në katin e tretë. Disa janë në kuti dhe disa prej pjesë tjetër e garderobës janë në zonën e katit të tretë të ruajtura sigurisht për shfaqje të ndryshme që janë përdorur. Do më duhet të komunikoj sërish me punonjësit e Teatrit Kombëtar për aq kohë sa do mundem të arrit hap të komunikoj me ta edhe për shkak të orës së hershme të mëngjesit, për të kuptuar konkretisht se çfarë kanë marrë, por në komunikimet që kam patur gjatë ditës së djeshme me anëtarët e aleancës, një pjesë e garderobës gjendet pranë skenës, një pjesë gjendet në katin e tretë dhe është e gjithë garderoba që ka përdorur Teatri Kombëtar që për themelimit të tij deri 2 vite më para kur u zhvendosën në art turbina. Nga ana tjetër, mes 2 godinave duhet të kujtojmë që është një pjesë që quhej punëtoria ku ndërtoheshin skenografitë e teatrove, edhe aty ka vepra në pikturë, skenografi të nisura dhe të papërfunduara, sikundër skenografi që janë përdorur për shfaqje të ndryshme, që gjenden në një pjesë që lidh 2 teatrot kombëtar. Ishte vetmja godinë lidhëse mes 2 teatrove dhe që njihet edhe si ana e mbrapme e parkimit të bashkisë që ndodhet nga ana tjetër e Teatrit Kombëtar. Duhet kujtojmë gjithashtu se edhe tek teatri eksperimental ka rekuizita, sikundër ka edhe garderob, sepse janë 2 teatro, është edhe eksperimentali. Edhe për ta, me çpashun, me çmunda të shkruaja deri tani janë nxjerr karriget që përdoreshin për teatr dhe janë vënë në oborrin e mes 2 teatrove për të transportuar për diku tjetër, sepse karriget janë të përdorshme dhe normalisht që duhen ruajtur. Një moment vetëm, më prit aty Fatmira, sepse po komunikoj me publikun për t'i sqaruar pamjet që po shikonin në ekran janë filmuar nga News24 gjatë orëve të natës, pra momentet e para kur nisi edhe shëmbja e Teatrit Kombëtar, janë nga një kënd tjetër, për të kuptuar qartazi atë se çfarë ka ndodhur. Më herët ndoqet pikërisht momentin kur u shëm pjesa ballore e Teatrit Kombëtar, ndërkohë që në një kënd tjetër tani dhe pak disi më afër ju arrini të kuptoni momentet e para të shëmbjes pjesës ballore të Teatrit Kombëtar. Shikoni fadromën që punon për shëmbje, ndërkohë që aty janë të vendosura makinat e policisë, 4 apo 5 makina arrit të shquaj nga pamjet, ndërkohë forcat e policisë janë me skafandra në kokë dhe ruajnë situatën atje. E gjitha ka ndodhur pasi janë larguar nga brendësia e kësaj godine, por edhe nga sheshi përpara tij të gjithë personat që gjendeshin aty, aktorë, aktivistë përfshirë dhe gazetar janë larguar nga sheshi përpara Teatrit Kombëtar dhe nga godina, nga brendësia e kësaj godine dhe më pas është proceduar me prishjen e pjesës ballore të teatrit. Disa nga aktorët kanë bërë rezistencë, nuk kanë dashur të dalin nga godina, por janë kapur nga policia. Liçaj për shembull thuhet se ka qenë në taracën e godinës, aktori Neritan Liçaj, janë kapur nga policia dhe janë shoqëruar
për komisariate, aktori Eritan Liçaj sipas informacionit të koleges Klodiana Lala ndodhet për shembull në drejtorinë e policisë Tiranë, zoti Budina ndodhet në komisariatin numër 4 e të tjerë të shpërndar në për komisariatet e zonave ku ata kanë vendbanimet. Ndërkohë që për momentin situata është pezulluar, pra nuk po veprojnë fadromat për shkak se po punohet për zhvendosjen e garderobës apo çdo sendi tjetër që është brenda ende godinës së teatrit kombëtar. Kjo është situata që ka mbizotruar në orët e parë të mëngjesit, ora 4:45 minuta, diçka e tillë ka qenë në momentet kur është rrethuar zona nga forcat e policisë, janë larguar prej andej njerëzit që ndodheshin brenda godin dhe përpara sheshit dhe është proceduar me prishjen e fasadës, pjesës ballore, le të themi, të teatrit kombëtar, kësaj nuk i ka shpëtuar edhe pjesa ballore e teatrit eksperimental Kujtim Spajvogli, edhe prej andej po lëvizen, po nxjerrin jashtë sendet që ishin brenda. Fatmira Nikolli, gazetarja News24, e cila ka ndjekur hap pas hapi të gjithë situatën që prej mbrëmjes së kaluar gjatë gjithë këtyre ditëve në fakt, por edhe momentet e para të shëmbjes së godinës na raportoi se ka parë të jenë nxjerr prej godinës së Kujtim Spajvogli, teatrit eksperimental, disa karrike apo edhe sende të tjera. Pra në këto momente që flasim, po zhvillohet ky procesi i zhvendosjes së garderobave të aktorëve apo sendeve të tjera. Më pas, siç raportoi kolegja Klodiana Lala, do të vijohet me shëmbjen e teatrit kombëtar, një procedurë e cila pritet të zgjasë për shkak, siç e kemi përmendur edhe më herët, teatri shtrihet në një truall prej gati rreth 9000 metra shkatror, kështu që puna sigurisht për shëmbjen e godinës apo godinave do të doj kohë. Por ajo që dihet deri në këtë moment është se do të përdoren mjetet e rënda. Ndoshta nuk do të përdoren shpërtimet e kontrolluara, por mbetet për tu parë, siç pohoi edhe kolegja Klodiana Lala në vijim. Ne këtu do të jemi dhe sigurisht do të qëndrojmë live në News24 për të përcjellë gjithçka. Ky është momenti ku shoqërohen në për furgonat e policisë aktorët dhe aktivistët e Aleancës për Mbrojtjen e Teatrit. Eritan Liçaj ishte pak më parë në këtë furgon? Po, ma konfirmon regjia, shoqërohet në të furgon aktorin Eritan Liçaj. Këto janë momentet e para që janë fiksuar nga televizioni News24. Ne do t'i rishojmë vazhdimisht në ekran, posa për t'ju qartësuar dhe informuar rreth asaj që po shikoni. Rikthehem me kolegen Fatmira Nikolli. Po, Fatmira. Çfarë po ndodh tani ndërkohë? Edhe ju do vijoj procesi i nxjerrjes së rekuizitave dhe garderobës të dy teatrove kombëtar, dhe më pas do vijoj me procesin e shembjes. Duhet kujtojmë që janë për dy teatrot ka një numër të madh garderobe, sepse është gjithë garderoba e shfaqjeve në më shumë se 70 vite të funksionimit të teatrit, sidomos mbas viteve 46-50 deri në ditët tona kanë qenë një numër shfaqje shumë i madh që janë vënë edhe nga teatri kombëtar eksperimental, i cili është më vonshëm si teatri, nisur si teatri i komedisë dhe i rikthyer pastaj në teatrin kombëtar eksperimental Kujtim Spajvogli, edhe pse ka patur vite më të pakta funksionimi si teatr, ka patur shfaqje për fëmijë të rinj dhe të rritur, duke bërë që në një ditë kishte më shumë se 3 shfaqje, dhe që do të thotë që edhe rekvizitat dhe garderoba e tyre zë një numër të madh, megjithse një pjesë të madhe eksperimentale ka tërhequr kohë pas kohe, duke qenë se ka lëvizur një vit më pas kombëtarit. Pra nëse administrata e teatrit kombëtar ka zhvendosur drejt turbinës në vitin 2018, administrata e eksperimentalit të zhvendosur pas 24 korrikut të vitit 2019. Nuk e di nëse kemi gati Fatmira ndjes sërish për shkëputjen, a nuk i pas kemi ende gati, do të ndjekim pas pak, po më njofton të regjia momentin e shoqërimit të personave. Pam, kur u shoqërua aktorin Eritan Liçaj dhe të tjerë me furgonin e policisë, pa momentin kur futej në furgonin e policisë për të dërguar
Më pas Neritan Liçaj, sipas kolegës Klodiana Lala, ndodhet në drejtorinë e policisë të Tiranës, ndërkohë që të tjerët janë të shpërndarë në komisariate të ndryshme të kryeqytetit, bazuar siç edhe ju e keni përmendur Fatmira, bazuar në vendbanimin e tyre. Janë rreth 20 persona të shoqëruar, siç na informoi kolegja Klodiana Lala, dhe nuk dihet nëse do të mbahen përgjatë gjithë ditës së sotme apo do të lirohen më pas. Janë edhe nga të shoqëruarit përveç artistëve, janë edhe mbështetës të partive opozitare që kanë qenë këtu. Është kryetari i FRPD-s Kolliçi, dhe ka edhe nga vetëvendosja që kemi të konfirmuar, atë paktën nga 2 vetë partit. Ka qenë i pranishëm edhe ish-deputet, por ish-deputetët nuk janë shoqëruar disa prej tyre dhe nuk I kemi ende emrat e konfirmuar për shkak se edhe nuk I kemi marrë ende nga të pranishmit. Të konfirmuar kemi vetëm emrat e artistëve dhe aktivistëve që kanë qenë pjesë aleancës për mbrojtjen e teatrit. Ka patur një komunikim me bashkëshorten e zotit Robert Budina me Sabina Kodrën, e cila më tha që nuk ka mundur ende të komunikojë me bashkëshorten e saj dhe se telefoniti rezulton I fikur. I njëjtë informacion është edhe për arkitektin Astrid Seranaj, I cili nuk përgjigjet në telefon dhe ai është arkitekti që është marrë me gjithë procesin e dokumentimit të teatrit dhe përçimin e saj tek Europa Nostra. Për Seranajn, Alianca ka informacion që mund të jetë në spital për shkak të dëmeve të marra, por informacioni është I pakonfirmuar sepse ata nuk kanë arritur dot të komunikojnë me të. Drejt komisariateve është nisur juristja dhe avokatja Adriana Kalaja, pjesë aleancës, për të marrë informacion për të shoqëruarit, për ditur edhe gjendjen e tyre shëndetësore, por ende nuk kemi mundur të komunikojmë dhe të kuptojmë edhe nga ajo se në gjendje janë antarët e aleancës për mbrojtjen e teatrit dhe artistët. Çfarë u verifikua informacioni që dha avokatja pak më herët për një të plagosur? Tha se do të verifikoj këtë informacion, tha se kishte informacion. Po. Jo, nuk kam informacion për plagosur. Në fakt, nëse ka të plagosur, mund t'jenë plagosjet e lehta që janë posuar gjatë shoqërimit, gjatë lëvizjes aleancës nga ambientet e brendshme ose të jashtme të teatrit drejt ambienteve të bulevardit të dëshmorët e Kombit. Nuk kam informacion për të plagosur, nuk e kemi të konfirmuar, sepse informacionet që qarkullojnë janë tërësisht kontradiktore në këto momente, duke qenë se nuk arrin të lidhen me njëri tjetrin, antarët e aleancës, dhe nuk kanë informacion se nëse nuk hapin telefonin sepse s'janë mirë, apo nëse nuk hapin telefonin se janë në komisariat, apo të shoqëruar, apo janë në spital. E kuptoj. Do t'i lutesha operatorit që ju shoqëron të na tregonte se çfarë po ndodh aty tani, me pamje kam fjalën, nëse mundej. Po, operatori do mund t'ju tregoj se çfarë po ndodh, siç mund ta shihni edhe nga pamjet, vijon që procesi I Shembjes jetë I bllokuar, shihen megjithatë fadromat dhe policia që ruan zonën. E kuptoj. Ndërkohë në krahun tjetër, çfarë po ndodh me aktivistët? Vazhdojnë të qëndrojnë aty apo jo? Mund ta shohim dot përmes pamjeve? Aktivistët vazhdojnë të qëndrojnë të ulur në bordurën pranë pedonales. Një pjesë e tyre janë në këmbë, ka patur konfrontime verbale të herpashershme me policin, por kanë qenë thjesht konfrontime verbale. Ka patur edhe përfaqësues të partive opozitare, por asnjë zhvillim tjetër për të përmendur përveç pranisë së tyre fizike përballë pedonales dhe Ministrisë së Brendshme. Ndërkohë, zoti Basha, zonja Kryemadhi, përfaqësues të tjerë të opozitës janë ende aty apo e keni parë? Zoti Basha dhe zonja Kryemadhi pas deklaratave që dhanë zonja Kryemadhi sapo u rikthye nga komisariati ku ishte shoqëruar dhe zoti Basha kur mbriti nga selia e partisë mbase për të parë situatën, nuk janë parë më këtu, megjithatë ka përfaqësues të tjerë, por për shkak të distancës që unë kam tani nuk mund t'i shquaj dhe të them emrat e tyre,
por deri vonë kam parë Gen Strazimirin që ishte aty, Gazment Bardhin që ishte aty, nuk di nëse janë në këto momente, vazhdon të ishte aty deri vonë, deri para pak minutash kur unë u afrova në këtë kënd të pamjes për teatrin, ka qenë edhe deputeti i opozitës së re Lefter Maliqi, por në këto momente ajo që shifet nga lart janë vetëm mbështetësit e Aleancës për mbrojtjen e teatrit që janë të pranishëm fizikisht. E kuptoj. Po, në fakt, zoti Basha në deklaratën që bëri e konsideroi këtë pabesi, dhunë dhe pa ligjshmëri dhe deklaroi se koalicioni opozitar do të mblidhej për të vendosur se cili do të ishte hapi i mëtejshëm politik që do të ndërmerrnin, kështu që po këtu do të jemi edhe sigurisht edhe këtë informacion do të kemi mundësi ta mësojmë live t'ja përcjellim shikuesve live. Po le të ndjekim një moment tani, atë që unë anoncova pak më parë, pra momentet e shoqërimit të personave që gjëndeshin në godinën e teatrit kombëtar në ato momente, në orë të parë të mëngjesit, apo tek sheshi përpara godinës. Ky është momenti kur forcat e policisë hynë brenda dhe kërkojnë që të nxjerrin prej andej personat që ndodheshin aty në ato momente. Përdoret ujë apo gaz lotësielës, nuk arrita identifikoj dot. Nga ku shojmë edhe zotin Noka. Është ujë thjesht për të ulur pluhurin. Është ujë. Zoti Noka më herët denoncoi aktet e dhunës në një komunikim që pati me mediat. Janë edhe forcat e policisë bashkiake. Fatmira, ju keni qenë ato momente aty? Ka rivijuar Shembja, Ola, siç mund ta shihni nga pamjet e operatorit. Ka nisur Shembja. Ka rivijuar Shembja dhe mund të shquhen tani një pjesë e garderobës, me që mund të shquaj me sy të lirë, ishin rroba të varura. Nuk janë lëvizur prej andej atëherë, po vion Shembja. Me sy të lirë shquhen rroba të varura, nuk mund të them në largësinë që jemi dhe me pluhurin që po krijohet, por në momentin që vin që rifilloj punën munda të shquaja disa varse me rroba. Nuk di të them nëse janë pjesë e garderobës, megjithëse vetëm ty më shojmë tani, operatori të na ndihmoj pak që të arrijmë të shquajmë diçka më shumë. Mbase operatori do të përpiqet, por me pluhurin e krijuar, megjithëse po hidhet ujë, është shumë e vështirë të shquash. Po, tani po e shojmë, po, duket me sy të lirë, duket garderoba me sy të lirë, ndërkohë që vion Shembja në këto momente e teatrit kombëtar, përdoret pasi shëmbet një pjesë, përdoret edhe ujë me presion për të eliminuar me sa duket pluhurin që ngrihet, ndërkohë në krahun tjetër të ekranit jeni duke ndjekur momentet e para. Momentet kur forcat e policisë kanë larguar nga godina e teatrit kombëtar njerëzit që gjendeshin brenda. Tani Fatmira, ne jemi duke i parë këto pamje dhe ju keni qenë aty. Kështu që mund të na përshkruani teksa i shohim atë që ka ndodhur. Ky ishte uji i përdorur apo jo? Në drejtim të njerëzve për t'i larguar, për ta saktësuar me publikun. Që e hedhin ujin. Është uji ky që shihet që pas çdo lëvizje të fadromës është ujë me presion që hidhet për të ulur pluhurin. Ndërkohë që ato rroba që ne pam, nuk di të them tani nëse janë të garderobës, mbase duhet të jenë artistët që duke parë pamjet të identifikojnë ato, por nga mënyra se si ishin vendosur në varse, duket të jenë garderob teatrit, paktën me garderobat që kam parë unë dhe me pamje që do mund të kemi më vonë edhe të regjistruara më herët garderobës teatrit kombëtar.
Jemi duke parë edhe njërë në krahun tjetër të ekranit, Fatmira, jemi duke parë momentet kur policia ndërhyri dhe largoi prej godinës njerëzit që gjendeshin ende brenda. Pra janë pamjet ndjes të momenteve të para. Është ende natë, është ora 4 e pak minuta kam përshtypjen në këto momente. Ndërkohë, në krahun tjetër të ekranit po shikoni momentet aktuale, momentet e shëmbjes së godinës së Teatrit Kombëtar. Pra, në këto çaste që ne flasim, po shëmbet godina, po vazhdon procesi. Në krahun tjetër shohim forcat e policisë tek kanë ndërhyrë për të zhvendosur me forcë ose jo njerëzit që ndodheshin brenda Teatrit Kombëtar. Okej, Fatmira, më dëgjoni besoj. Po, Olja, ju dëgjoj. Vazhdon shëmbja në oborrin mes Ministrisë së Brendshme dhe Teatrit Kombëtar. Janë afruar makina të ndryshme për të marrë sendet e nxjerra jashtë, si duket, por me sy të lirë nuk arrit dot të shquajmë shumë shka për shkak të pluhurit, rresë madhe të pluhurit që është ngritur, megjithse hidhet ujë vazhdimisht. Kjo është një procedurë që mund të zgjasë ndërkohë, sepse siç edhe e kemi pohuar më herët, për prishjen e godinave që ndodhen atje do të përdoren vetëm mjetet e rënda, pra fadromat. Paktën deri në këto momente këto informacione kemi, jo shpërthimet e kontrolluara. Forcat e policisë qëndrojnë aty, ndërkohë që vijon procesi i shëmbjes së godinës së Teatrit Kombëtar. Shikoni, shoqërohet pas çdo ndërhyrje nga fadroma, shoqërohet ky proces edhe me ujë me presion për të zbutur tymin që krijohet aty nga shëmbja. Nga ana tjetër, në krahun tjetër të ekranit jeni duke ndjekur, kujtoj edhe një herë momentet e para. Momentet kur ndërhyri policia për të larguar prej godinës së Teatrit Kombëtar njerëzit që ndodheshin brenda. Disa prej tyre kanë bërë rezistencë, nuk kanë dashur të largohen dhe policia i ka marrë ata për t'i shoqëruar pastaj në furgonat e policisë, mandej për t'i transferuar në komisariate të ndryshme në kryeqytet apo edhe në drejtorinë e policisë së Tiranës. Njerëzit disa prej tyre janë tërhequr me forcë prej andej, siç është denoncuar kjo në fakt edhe më herët edhe nga ish deputeti i Partisë Demokratike Flamur Noka, i cili foli për atë që kishte ndodhur atij, por edhe rasteve të tjera që përmendi vet. Atëherë, për ta saktësuar për publikun, ajo që u përdor nga forcat e policisë gjatë momenteve të para, pra ky është momenti, ajo që u përdor në drejtim të njerëzve është një spraj me piper. Ja, ky që lëshohet në këto momente. Pra, përdoret nga forcat e ndërhyrjes së shpejtë për të neutralizuar personat që shoqërohen. Normalisht, spray me piper shkakton irritim në sy, jep lot, po edhe acarim në frymëmarrje. Flamur Nokën e shikojmë tek mban duar tek sytë e tij dhe me siguri është prekur nga ky spray me piper. Diçka e tillë u denoncua nga vetë ai në fakt gjatë komunikimit që pati me gazetarët. Edhe njerë ju kujtoj, ajo që po shikoni në ekran, në gjysmën e tij shikoni momentin aktual, shëmbjen, vazhdimin e shëmbjes së godinës së Teatrit Kombëtar, dhe në gjysmën tjetër të ekranit shikoni momentet e para të ndërhyrjes së policisë së shtetit në godinën e Teatrit Kombëtar për të larguar prej andej të gjithë njerëzit që gjendeshin brenda. Një pjesë të tyre kanë bërë rezistencë, nuk kanë dashur ta braktisin
godinën që prej 2 vjetësh kanë dashur të mbrojnë dhe kanë mbrojtur duke qëndruar atje, dhe kështu që janë marrë dhe janë larguar në këtë mënyrë që shikoni ju në pamje nga forcat e policisë. Janë futur nëpër furgonët e policisë dhe janë shpërndarë më pas në komisariatet e Tiranës, disa të tjerë në drejtorinë e policisë të Tiranës. Comunista! Spetati un dita, Orion Delia, vai di Rama. Dai poi vari ti poveri che trasmettono culturale, quanti. Non quanti. Janë prej aktorit. Shqiptare. Ja si ka emri? Ja një sekundë të lëvim. Alo? Nuk e di nëse e ka mende Fatmira Nikolli në lidhje? Regjia, Fatmira, Fatmira, atëherë, ne jemi duke ndjekur momentet e prishjes së godinës së Teatrit Kombëtar përmes këtyre pamjeve të drejtë për drejta, por doja të dija nëse fadromat janë duke punuar në të njëjtin drejtim edhe tek godina tjetër, tek Teatri Eksperimental Kujtim Spajvogli. E kam pa mundur ta shquaj, më duhet të shpozicionohem nga pika ku jam, por besoj që do merren me radhë, Olja, duke qenë se edhe reja Pjuri që ngrihet është shumë e lartë për të marrë me të dyja godinat njëkohësisht. Është e pamundur, mendoni apo jo? Në pikën ku jam, unë nuk e shoh dot me sy të lirë, por mund të shkputem për ta parë nëse vijon edhe në godinën tjetër. E kuptoj. Dakord, mirë. Ndërkohë mbetemi me këto pamje, ndërkohë që kolegët tanë në terren, si Fatmira Nikolli, ashtu edhe Klodiana Lala, përpiqen të marrin më shumë informacion për t'ia përcjell publikut, ne qëndrojmë ndërkohë me këto pamje, të cilat na tregojnë vazhdimin e prishjes së Teatrit Kombëtar. Her pas here shikoni pamjen të mbulohet nga tymi, por ndërhyet me ujë me presion për të neutralizuar pamjen. Gjatë gjithë kohës procedohet pra në këtë mënyrë. Në krahun tjetër të ekranit edhe njëherë kujtoj, jeni duke parë momentet e para kur policia ndërhyri për të larguar prej godinës së Teatrit Kombëtar njerëzit që gjendeshin atje. Teatrit Kombëtar, jo e ka patur rezistencë nga ana e atyre njerëzve që gjendeshin në ato momente në godinën e Teatrit Kombëtar, rezistencë për të mos u larguar nga kjo godinë që ata kanë mbrojtur prej gati 2 vitesh dhe si vedoj rezistenca e tyre është shoqëruar edhe me konfrontime apo përplasje mes palëve, ndërkohë që janë shoqëruar pastaj, siç përmenda dhe më herët, në furgonat e policisë, të cilët i kanë transferuar drejt komisariateve të ndryshme të Tiranës. Rilidhem edhe një herë me kolegen Klodiana Lala. Klodi, përshëndetje, edhe një herë jemi sërish së bashku. Po, ne kemi parë përmes pamjeve live se procesi i prishjes së godinës vazhdon. Aksioni në fakt i inspektoratit nuk e di nëse më dëgjon, atëherë po vijon në operacioni dhe aksioni i inspektoratit për mbrojtjen e territorit për shembjen e godinës së teatrit, sikurse ju theksova edhe në lidhjen e mëparshme, është vendosur nga ana e specialistëve që godina e Teatrit Kombëtar të shembet me mjete të rënda
me fadron, skrep apo edhe mjeta të tjera të posaçme, të cilat sipas specialistëve janë të përshtatshme në këtë pozicion ku ndodhet godina e teatrit kombëtar, përsa kohë që godinat e tjera janë shumë pranë, pra nuk do të kalohet me një shpërtim të kontrolluar edhe pse do duhet kohë më e gjatë për shkatrimin e të gjithë godinës së teatrit kombëtar, një godinë në fakt e cila është mbrojtur nga një grup artistësh dhe përfaqësues të shoqërisë civile prej afro 2 vitesh, dhe në orët e para të mëngjesit të sotëm, konkretisht në orën 4:30 të mëngjesit, aty zbarkuan forcat e inspektoriatit, por gjithashtu edhe 10 forca policie të cilët nxorën prej andej artistët të cilët kanë qëndruar për ditë të tëra, dhe gjithashtu përfaqësuesit e shoqërisë civile, një pjesë të cilëve janë të shoqëruar në ambientet e komisariateve të ndryshme në Tiranë. Në fakt, sikur se shikoni, është një operacion dhe aksion që do zgjas në kohë ola, përsa kohë që do duhet moment pas momenti, pasi të bëhet shembja e godinës, pra e një pjesë të godinës të largohen prej andejin nertet, përdoret ujë gjatë gjithë kohës për të shuar rene pluhurit që krijohet për shkak të shembjes së kësaj godine. Për të rikthyer tek të shoqëruarit, më herët News24 transmetoi momentin ku personat pra artistët u shoqëruan nga ana e policisë së shtetit dhe forcave të ndërhyrjes së shpejtë apo ndërhyrjes shqiponja. Në fakt kanë mesin e qytetarëve të cilët nuk kanë informacion për të afërmit e tyre. Vetëm pak minuta më parë, babai i aktorit Gjino Muqollari, në mos gabohem, erdhi dhe u interesua pranë medjave për fatin e Dbirit, sepse nuk kishte patur asnjë kontakt me të dhe deri në këto momente është duke shkuar në drejtim të komisariatit numër 6 me shpresën se ai do të ndodhet i izoluar aty në ambientet e komisariatit numër 6. Është larguar vetëm pak minuta më parë. Zotëria ishte mjaft i shqetësuar. Në fakt, do duhet ketë një listë nga ana e policisë së Tiranës, edhe pse në rrugë jo zyrtare kemi marrë dhe kemi mësuar disa nga emrat e personave të shoqëruar, do duhet ketë një listë të personave të shoqëruar, si është gjendja e tyre, sepse deri më tani ka pretendime në fakt ola nga forcat ndryshme politike, nga komuniteti i aktorëve që pretendojnë se është ushtruar dhunë ndaj aktorëve, përfaqësuesve të shoqërisë civile, por edhe përfaqësuesve të forumeve rinore të Partisë Demokratike apo forcave tjera politike, por deri më tani zyrtarisht nuk ka një konfirmim nga ana e policisë së Tiranës. Janë duke u marrë në pyetje në fakt të gjithë personat e shoqëruar, në drejtim të tyre është nisur një avokate, por gjithashtu janë nisur edhe ish zyrtarë të lartë të policisë së shtetit në kohën e kryeministit Berisha, të cilët janë duke interesuar për fatin e tyre. Në këto momente, për shkak që ne flasim, jam informuar që ka një numër të konsiderueshëm qytetarësh që po interesohen dhe janë të grumbulluar përpara komisariatit numër 6, nga ana tjetër ka edhe interesim pranë komisariateve 1 edhe 4. Deri në këto momente policia nuk ka deklaruar çfarë do të bëjë me të shoqëruarit, nëse do t'i ndalojë ata dhe do t'i dërgojë për vlerësim në prokurori, apo do t'i lirojë dhe procedurën në gjendje të lirë, sapo edhe të përfundojë me marrjen e tyre në pyetje. Pra janë dy fronte, nga njëra anë aksioni që vazhdon këtu nga ana e IMT-s për shkatrimin e godinës së teatrit, një godinë e cila në fakt do të duhet të theksohet, është mbrojtur për 2 vite me radhë nga një grup aktorësh dhe përfaqësues shoqërisë civile, të cilët në fakt kanë qëndruar të pa lëvizur përgjatë gjithë ditëve dhe netëve, edhe në ditët e karantinës, edhe në ditët e pandemisë, në ditë të vështira për Shqipërinë, ata nuk kanë lëvizur, kanë qëndruar aty në mbrojtje të kësaj godine, e cila tashmë në fakt është duke u shkatruar përpara syve të tyre. Nuk ka më kthim mbrapa ajo çfarë mund të bëjnë sot aktorët dhe përfaqësuesit e shoqërisë civile, është thjesht i drejtohen gjykatave, por nuk e zhbën më asgjë fatin e teatrit kombëtar, i cili tashmë sikur se shikohet nga këto pamje që vinë, është duke u prishur hap pas hapi. Ndërkohë që sa u përket artistëve, një grup i tyre tashmë janë shtuar paksa në numër, kanë mbritur edhe qytetarë të rastësishëm apo mbështetës të tyre, të cilët janë duke u grumbulluar tek pjesa e jashtme, tek pjesa e bulevardit në fakt, sepse tek sheshi i teatrit dhe Ministrisë së Brendshme nuk lejohen të hyen, janë që në orët e para të mëngjesit janë vendosur barrierat metalike për të mos lejon të kalojë asnjë person dhe janë angazhuar dhjetra forca policie për të shmangur çdo incident të mundshëm apo tentativë të artistëve apo qytetarëve të tjerë për deportuar në ambientet, për të kaluar pranë ambientet e brendshme të sheshit. Ndërkohë gjithashtu është rrethuar me forca shumëta policie edhe Bashkia e Tiranës. Që në momentet e para kur nisi edhe u bë goditja pra e fasadës me anë të një fadrome e fasadës kryesore të teatrit kombëtar, këtu pranë kësaj godine mbriti zoti Lulzim Basha, kryetari i Partisë Demokratike, dhe zonja Kryemadi, kryetari i Lëvizjes Socialiste për Integrim, e cila u shoqërua, kemi thënë edhe më herët, për pak minuta në ambientet e drejtorisë së policisë së Tiranës dhe më pas u la e lirë. Ndërkohë ka qenë zoti Noka, ish ministri i Brendshëm, i cili ka pretenduar dhe ka deklaruar për mediat se ndaj tij dhe 2 zonjave që ai shkoi për të ndihmuar është ushtruar dhunë dhe është përdorur një spraj
me piper që sipas zotit Noka i krijoi problematika në shikim në momentet e para, ai në fakt nuk është shoqëruar të paktën me aq sa e kishim në lidhje direkte dhe ka qëndruar vetëm deri pak minuta më parë këtu në ambientet e jashtme, pra në pjesën e bulevardit ku janë vendosur komuniteti i pak tashmë duhet thënë i artistëve, sepse një pjesë e tyre janë shoqëruar, por ka të tjerë të cilët nuk janë bashkuar kësaj kauze, pra për mbrojtjen e teatrit kombëtar. Pola? A keni informacion nëse po ndërhyet edhe në godinën tjetër, pra në teatrin eksperimental Kujtim Spajvogli, njëkohësisht? Në fakt, Ola, jo, në këto momente që ne flasim, jo, nuk po ndërhyet, është bërë vetëm goditja e pjesës ballore, pra e hyrjes së teatrit eksperimental Spajvogli, është shembur pjesa e hyrjes, po ndërkohë nuk po ndërhyet për të shkatruar siç po ndodh në këtë anë, sepse duhet të theksoj diçka, Ola. Është sheshi që do duhet u jap mundësinë fadromave dhe mjeteve të tonazhit të rënd që të lëvizin për të transportuar më pas edhe inerte. Do duhet të qëndrojnë edhe forcat zjarfikse, pra autobotet me ujë për të shuar, dhe është e pamundur në fakt sipas specialistëve, me çfarë kam kuptuar dhe biseduar me ta, është e pamundur në fakt që të ndërhyet në të dyja pjesët e godinave një herazi, sepse pengojnë punën e njëra tjetrës. Me sa kuptoj, do të ndërhyet pikërisht në këtë pjesë, pra në pjesën kryesore, në atë që konsiderohet si godina kryesore e teatrit, dhe pasi të përfundojë shembja e kësaj pjese do të ndërhyet në anën tjetër. Por goditja fillestare u bë në të dyja godinat dhe u larguar gjithë komuniteti i aktorëve, artistëve apo personave të tjerë që ishin në mbështetje të tyre, përfshirë edhe përfaqësues medias, të cilët e kanë ndjekur hap pas hapi të gjithë çështjen e teatrit kombëtar dhe kauzën e atyre artistëve të cilët kanë qëndruar të pandërprer gjatë gjithë kohës në godinë. Në këto momente që ne flasim, bashkë me operatorin Ervin Daja kemi arritur të filmojmë disa momente, por nuk ka prishje. Nëse do të ndodh pastaj të rifilloj prishja e godinës edhe në anën tjetër, pra tek teatri eksperimental Spajvogli, pa diskutim që ne do të kemi edhe pamje dhe do të kemi raportime për gjithë ato çfarë po ndodh gjatë gjithë kohës. Për momentin po prishet vetëm në këtë anë, dhe siç e shikoni, forcat e policisë janë nga gatishmëri të plot, pa diskutim që ju thash edhe më herët, duke qenë se nuk do të përdoret lëndë eksplozive, do doj kohën e saj dhe do duhet më shumë kohë për ta shkatruar tërësisht godinën e teatrit kombëtar, një godinë shumë vjeçare në fakt, dhe që mblodhi aty për ditë të tëra personazhe të ndryshme në mbrojtje të asaj që ata e kanë konsideruar si trashëgimi kulturore, por një pjesë e cilëve ata që u konsideruan si aktorët e frontit të rezistencës janë të shoqëruar dhe pritet vendoset për fatin e tyre. Pola? Po. Kjo është situata, pra faleminderit Klodi për gjitha udhëzit që përcjellet. Mbetemi si gjithmonë në kontakt, sepse do të jemi së bashku her pas here në komunikime të drejtë për drejta, si me ju po ashtu edhe me kolegen Fatmira Nikoli. Ndërkohë qëndrojmë për pak momente live me këto dy situata, pra momentet e natës ose orëve të para të mëngjesit kur ende nuk ishte zbardhur, dhe momenteve aktuale ku po vazhdon procesi i shëmbjes së godinës së teatrit kombëtar. Godina e teatrit kombëtar është duke u shëmbur në këto momente që flasim. Në gjysmën e ekranit shikoni pikërisht fadromën që vazhdon shëmbje. Në krahun tjetër të ekranit
Shikoni momentet e para. Orët e para të mëngjesit, atëherë kur ende nuk ishte zbardhur, forcat e policisë ndërhyn për të larguar nga godina e teatrit kombëtar të gjithë ata njerëz që ende gjendeshin brenda, duke vazhduar qëndresën e tyre, siç ata kishin deklaruar edhe më herët, një qëndresë e cila do të vazhdonte pavarësisht se çfarë do të ndodhte. Ka patur përplasje sepse njerëzit nuk kanë dashur të largohen nga aty, kanë bërë rezistencë. Policia disa prej tyre i ka marrë në këtë mënyrë që shikoni dhe ju përmes pamjeve për t'i dërguar pastaj në për furgonet e policisë për t'i shpërndarë në për komisariatet të ndryshme të Tiranës. Aktori Neritan Liçaj ka bërë rezistencë, por është marrë nga policia dhe është dërguar në drejtorinë e policisë Tiranë. Po ashtu edhe zoti Budina ndodhet në komisariatin numër 4. Edhe ai është marrë dhe larguar prej andej nga forcat e policisë. Më pas, kur gjithçka ishte e boshatisur, kur policia pra e kishte kryer punën e saj për të larguar prej andej njerëzit, fadroma e policisë bëri shëmbjen e pjesës ballore të teatrit kombëtar. U shëm edhe një pjesë e teatrit eksperimental Kujtim Spajvogli, pjesa ballore edhe atje, dhe më pas gjithçka mbeti pezull. Politika mbriti në vendngjarje, opozita e kanë fjalën për zotin Basha, zonjën Kryemadhi e të tjerë, zotin Oka gjithashtu që shikoni edhe në këto pamje denoncoi sipas tij dhunën e ushtruar nga forcat e policisë gjatë momenteve të para dhe foli për gazetarët me njëherë pas zotit Basha. Zoti Basha nga ana tjetër e konsideroi të gjithën këtë një pabesi, dhunë dhe paligjshmëri dhe njoftoi se do të mblidheshin të gjithë për të vendosur se cili do të ishte hapi i mëpasshëm politik. Pra opozita do të mblidhej për të vendosur hapin që do të ndërmerrej politikisht pas kësaj që ndodhi me teatrin kombëtar. Edhe zonja Kryemadhi u shoqërua në polici dhe u la e lirë më pas, sigurisht u vendos sërisht në mbrojtje të atyre që ende gjendeshin në sheshin përpara teatrit kombëtar. 20 të shoqëruar deri në këto momente të shpërndarë në për komisariatet e policisë të Tiranës, ndërkohë që nisi nga ana tjetër, siç e shikoni edhe tani, nisi vazhdimi i shëmbjes së godinës së teatrit kombëtar. Do të përdoren mjetet e tonazhit të rënd, pra fadroma, deri tani nuk ka informacione nëse do të përdoren shpërtimet e kontrolluara apo jo, për shkak edhe të pozicionimit të godinave. Në Truallin kushtrihet teatri kombëtar, por edhe teatri eksperimental Kujtim Spajvogli, një pjesë e tij është shëmbur, pjesa ballore e tij, siç e kemi parë edhe përmes pamjeve tona të drejtë për drejta, ndërkohë që në këtë momente nuk po procedohet atje, por vëmendja është përqendruar tek godina e teatrit kombëtar. Janë më shumë se 20, edhe një herë kujtoj, të shoqëruar. Diçka po ndodh ndërkohë në këto momente. Do ta zbulojmë duke komunikuar me kolegët tanë. Është shtuar numri i të pranishmëve. Aktivistët e Aleancës për mbrojtjen e teatrit po tentojnë të thyen kordonin policor dhe të hyjnë brenda. Ka përplasje, siç e shikoni, mes forcave të policisë dhe njerëzve që ndodhen atje. Kujtoj se më herët u bë thirrje nga zoti Budina që të popullit të ngrihej edhe të ishin të gjithë atje së bashku. Të ngrihemi, tha zoti Budina, dhe të mos pyesim më për këta njerëz që po na tradhtojnë në këtë mënyrë. Ora 8:10 minuta, jemi në pamje live në këto momente, po tentohet të thyet kordoni policor. Lidhem me kolegen Klodiana Lala për të kuptuar se çfarë po ndodh. Policia nuk po I lejon, por ata
po tentojnë ta thyejnë kordonin policor. Janë aktivistë të shoqërisë civile të Aleancës për mbrojtjen e teatrit, të cilët irrituar tani tentojnë të thyejnë kordonin policor. Klodi, çfarë po ndodh? Klodiana Lala është në lidhje të drejtë për drejtë. Klodi, përshëndetje edhe një herë, çfarë po ndodh? Në fakt, ka një konfrontim mes komunitetit të artistëve dhe forcave të policisë, kanë tentuar në fakt përfaqësues shoqërisë civile, artistë, por edhe përfaqësues të forcave politike për të kaluar në tek sheshi i teatrit dhe kanë tentuar të shpërthejnë në fakt edhe rrethimin metalik të vendosur nga policia e shtetit. Në mesin e protestuesve është edhe deputeti Lefter Maliqi dhe ka patur një konfrontim prej disa minutash. Në fakt policia deri në këto momente nuk ka bërë shoqërim të personave të cilët kanë tentuar të hyjnë në ambientet e brendshme të shkojnë te godina që po shkatrohet e teatrit Kombetar. Por megjithatë, forcat e policisë kanë arritur të shtyjnë dhe të largojnë deri në këtë pozicion ku ne jemi dhe vazhdon në fakt rezistenca nga një grup artistësh, por dhe qytetarë të tjerë të cilët janë duke janë në dy fronte në fakt. Ola, nuk e di nëse I shohim të dy frontet. Ola, më dëgjon? Po, ju dëgjoj dhe... Më dëgjon? Po, Klod. Ka në mesin, në këto momente, të lutem, në këto momente është një përplasje e policisë, në mos gabohem, është analisti Alfred Lela, i cili është, nëse e shikon Ola, është analisti Alfred Lela, i cili në këto momente është prangosur. Nëse unë jam e qartë për çfarë kam arritur të shikoj, që është duke u prangosur nga ana e forcave të policisë, do presim të konfirmoj nëse bëhet fjalë për zotin Lela, me sa kam kuptuar, ka në fakt edhe një irritim të forcave të policisë, të cilët janë në situatë jo të mirë. Nuk arrit ta shoh përmes pamjeve. Ai personi shtrirë në tokë sapo u prangos nga policia. Pola, konfirmohet është analisti Alfred Lela, i cili është duke u shoqëruar në këto momente nga ana e policisë së shtetit, nga forcat e ndërhyrjes së shpejt. Është shoqëruar, në fakt është gjendur, besoj për arsye të punës së tij, kam ngel gjupi i zotit Lela tek po e tërheq një tjetër gazetare, kanë ngelur tek pjesa e betonit, kanë shkuar në fakt disa kolegë të tij, të cilët do duhet t'i ndjekim, janë duke e shoqëruar nga pas lidhur me ato çfarë po ndodh. Do përpiqem bashkë me operatorin Kurtiqi që të marr pamje të momentit të asaj çfarë po ndodh tashmë në anën e bashkisë së Tiranës, sepse gjithë forcat e policisë janë duke u zhvendosur në drejtim të anës së bashkisë së Tiranës, janë në fakt duke u shoqëruar dhe duke u prangosur në këto momente edhe qytetarë të tjerë. Nuk ani ta shuaj se kush është qytetari i cili po jemi duke u afruar apo jo? Është në fakt një përfaqësues i Lëvizjes Socialiste për Integrim. Po. To janë thirrjet që mbi zotrojnë. Ola, nuk e di nëse më dëgjon. Po, ju dëgjoj dhe shoh gjithçka, Klodi. Kërkoj shumë ndjes sepse është përdorur spray me piper, kështu bëni dhe ju kujdes, po. Me piper. Dhe në fakt është përdorur nga ana e policisë, është shoqëruar edhe njëri, është duke u shoqëruar dhe njëri nga përfaqësuesit e Lëvizjes Socialiste për Integrim, ndërkohë që nuk kam informacion se ku është dërguar zoti Lela. Jo, është lejuar. Në fakt, Endrit Bahrimllari nga ana e punësve të policisë është duke komunikuar në telefon, do duhet të mësoj më shumë rreth asaj se çfarë po ndodh. Zoti Bahrimllari, çfarë ndodhi? Përfundimisht tonë mostra. Shoqëruan si locakën
Ne vajtëm për të sqaruar na kanë kapë dhe na kanë goditur. Vetëm hapnin kamerat. Kjo është policia politike e Edi Ramës. Dhe këtë Edi Rama e bën për të mposhtur popullin i cili kërkon liri dhe fjalën e tij. Ja urdhëroni, shikoni. Si të duket ty nëse një vajzë e marrin në dhunë. Po për kraut silën, se morën në dhunë silën. Dëgjoj. Klodi. Klodi. Ka një problem me mikrofonin e koleges Lala, kam përshtypjen. Jo, ju dëgjoj shumë pak në fakt, por dëgjuam zotin Brahimllari, i cili i irrituar deklaroi se ishte përdori epitete ndaj policisë së shtetit në fakt dhe deklaroi se ishte ndaluar Silva Caka. Kishin shkuar atje për ta ndihmuar dhe ishin goditur edhe ata sipas zotit Brahimllari nga forcat e policisë. Ndërkohë që kemi parë live të prangosej analisti Alfred Lela i shtrirë në tokë ishte ai person që pat ju në pamje vetëm pak momente më parë tek prangosej dhe bëhet fjalë pikërisht për analistin Lela. E rishojmë dhe këtë moment. Ola, më dëgjon? Janë aktivist, po ju dëgjoj, aktivist të shoqërisë civile, këto që shohim në ekran, tek edhin edhe sendën në drejtim të policisë. Për integrim të cilët kërkojnë llogari policisë së shtetit për fatin e koleges së tyre, ishte deputetes LSI zonjës Silva Caka, për cilën zoti Brahimllari pretendoi se shoqëruar, në fakt ne nuk kemi arritur ta filmojmë momentin e shoqërimit të zonjës Caka, bëhet fjalë për pak minuta dhe pak metra më larg se sa momenti ku prangos analisti Alfred Lela, janë tashmë ish deputetët televizje socialiste për integrim të cilët po i drejtohen dhe i kërkojnë llogari policisë së shtetit për fatin e koleges së tyre. Ç'do jeni ju? Mos arrini ku hapën e sillni qytetarët këtu. Hapë mos sill qytetarët. Ç'a jemi mirë prishën ato të gjitha, po me njerëz ç'a keni? Hapë! Hapë se jam baqë forca që ti edhe ju të gjithë. Ç'a? Jo, mos e preve dorë. Ola, nëse më dëgjon? Po, ju dëgjoj dhe shoh, jemi duke parë çdo gjë që po ndodh në këto momente në kohë reale, Klodi. Ola? Klodi, ju dëgjoj. Ju dëgjoj dhe ju shoh. Atëherë, sikur si ju thash, ish deputetët e Lëvizjes Socialiste për Integrim po konfrontohen dhe kërkojnë shpjegime nga policia e shtetit, kërkojnë me patjetër të kalojnë rrethimin metalik të vendosur nga policia, sepse sipas tyre është jo normale që tashmë që godina e teatrit është shkatruar, ata do duhet dhe kërkojnë nga policia e shtetit të qëndrojë larg qytetarëve dhe të mos prek të paktën kolegët e tyre. Në fakt ka një irritim nga ana e disa ish deputetëve të Lëvizjes Socialiste për Integrim. Forcat e policisë janë të shumta në numër, pa diskutim që kanë arritur të sprapsin të gjithë qytetarët apo analistë, por edhe ish deputetë, disa prej cilëve i ka shoqëruar në komisariate, ndërkohë që të tjerë, sikurse ishte rasti i zotit Brahimllari, është lënë i lirë pasi është parë dhe ka biseduar me forcat e policisë. Megjithatë, ai vijon bashkë me ish deputetë të tjerë të bëjë rezistencë dhe të përballet me policinë duke kërkuar shpjegime. Në fakt janë të pak në numër 3 ose 4 ish deputet apo përfaqësues Lëvizjes Socialiste për Integrim, janë mjaft i irrituar në fakt për faktin e shoqërimit të koleges së tyre zonjës Silva Caka dhe janë duke qëndruar këtu tek rrethimi metalik që ka vendosur policia e shtetit për të bllokuar hyrjen tek pjesa e Bashkisë së Tiranës, pra pjesa rruga mes Bashkisë së Tiranës dhe Ministrisë së Brendshme. Po, ja një moment, në krah tjetër të ekranit jemi duke ndjekur momentin gjithashtu situata, ndërsa operatori Erdinda është duke sjellë Alfred Lela. Një sekond, Klodi.
lutem një moment. Grup artistësh por edhe qytetarë të Ky është momenti kur prangoset analisti Alfred Lela. Dikush hedh në ajër edhe xhupin e tij. E shikoni në këto momente në pamje. Ndërkohë, të njëjtin fat ka patur me sa duket edhe Silva Caka, e Lëvizjes Socialiste për Integrim. Për këtë arsye, ish deputetët e Lëvizjes Socialiste për Integrim, nga ato që mund të shquajmë Freda Kërpaçi apo Mehmetaj, Kedi Mehmetaj, kërkojnë të dinë çfarë ka ndodhur me kolegen e tyre dhe u afruan gati për të thyer edhe ato kordonin policor. Po, Klodi. Ola, krahasuar me orët e para të mëngjesit kur edhe u ndërhy për prishjen e godinës së Teatrit Kombëtar dhe Teatrit Eksperimental Sva i Vogli, numri i qytetarëve është më i lartë. Në fakt në orët e para të mëngjesit rreth orës 4:30 kur i MT-ja zbarkoi tek sheshi i Teatrit për të ndërhyrë dhe për të prishur godinën, e cila është mbrojtur për afro 2 vite nga artistë dhe përfaqësues të shoqërisë civile. Numri i qytetarëve është shtuar ndjeshëm. Nuk e di si do të veprojë dhe procedojë policia për sa kohë janë fuqi rregullat e karantinës, se ka hyrë fuqi edhe kodi penal. Nuk ndalen ish deputetët e LSI-s në përpjekjet e tyre. Kemi mbritur tashmë tek dera e Bashkisë së Tiranës, institucioni Këshilli Bashkiak që mori në fakt edhe vendimin për prishjen e godinës së teatrit. Duan të thyen kordonin policor, ish deputetët e Lëvizjes Socialiste për Integrim, Freda Kërpaçi, Brahim Llari, Kedi Mehmetaj dhe të tjerë, kërkojnë informacion për kolegen e tyre Silva Caka, e cila është shoqëruar në polici gjithashtu. Dihet pse është shoqëruar Caka, Klod? Se duke gjimëtyrët janë pesbatuar, po në këtoj që të shqipin duhet bosh i poshtër, bosh kriminell, si që janë ata. Ajo është gjitha ajo, teknika, njeri u ri, si prioritat. Ola, si që shikon në fakt, nuk e di nëse dëgjohen në studio? Po, dëgjohesh tani. Florida Kërpaçi, Lëvizja Socialiste për Integrim, kërkon të thyej kordonin policor. Jo për të Ti e preke me dorë, mos e prek. Na silni kolegën. Mos era 3 që bën ti. Mos era 3 që bën. Integrim është ngjitur tek bariera dhe kërkon në fakt shpjegime, vazhdon Lëvizja Socialiste për Integrim të kërkojë shpjegime për shoqërinë e kolegës së tyre Silva Caka. Ta ftojmë të gjithë qytetarët, shikoni, këto qytetarë, këto polica këtu mbrapa, që duhet i shërbejnë vendit tonë, që duhet i shërbejnë qytetarëve shqiptarë, që me ligje janë të tanët dhe jo të Edi Ramës, shikojni janë me qindra, nuk e di se si nuk heqin kapele në këto momente dhe t'jenë me shqiptarët, po këta nuk janë shqiptarë, këta i shërbejnë krimit dhe mëdhimsen se kanë familje që turpërohen nga ta. Qytetarë bashkohuni këtu në shesh, kemi akoma kohë të ngrihemi për Tiranën, për qytetin, nuk është më vetëm çështje teatri, kjo është rezistenca jonë. A e kuptoni që ky është fundi, a shifini ftyrat e këtyre paca u bë me kolegen tonë. E shtrin në rrugë sikur të ishte kanë fuqi një kod penal zonja Mehmeti, nuk mund dalin qytetarët sepse ndëshkohen sipas tij. Mos kem frikë, nuk na ndëshkojnë dot të gjithëve. Ne fizikisht do të jemi këtu të gjithë. Nuk e shkelim ligjin, s'ka ligj këtu. S'ka ligj këtu. Siç dalin po këta s'kan distanca sociale këta. Shikojni, më falë, shikojni këta s'kan distanca sociale.
A do na ndjeni vetëm përgjithse nëse përhapet koronavirusi? Nuk hapet asnjë gjë, nuk hapet. Më e rëndësishme se demokracia e vendit tonë nuk është asgjë tjetër. Rrojmë për këtë demokraci, nuk na duhet prap diktatura. Fatmirësisht prindrit tanë na lindën në këtë kohë. Nuk duam të kthehemi pas. Qytetar bashkohuni sa jemi në kohë. Ju bëjmë thirrje. Shihni, ja kjo është korona e vërtet. Jemi në kohë, nuk është korona. Ola, atëherë sikurse ju e dëgjoni, zonja Mehmeti bën thirrje qytetarëve që të bashkohen në shesh, është mjaft e irrituar, por ajo çfarë duhet të parë me shqetësim lidhet me faktin që realisht është një numër i lartë qytetarësh përfshirë edhe në të medias, të cilët jemi duke qëndruar këtu pa ruajtur, pa patur mundësi të ruajmë distancimin fizik me njëri tjetrin edhe për shkak të situatës së krijuar nga koronavirusi. Dhe po ta bësh re edhe një numër i madh i punonjësve të policisë, sikurse shikohet, janë të papajisur me maska edhe pse qëndrojnë shumë pranë njëri tjetrit që mund të përbëjnë rrezik edhe për përhapjen e COVID-19. Megjithatë, ajo çfarë duhet të them lidhet me faktin nëse operatori më ndihmon, sa vjen dhe shtohet numri qytetarëve të cilët qëndrojnë tek pjesa e bulevardit. Kryesisht acarimi dhe pjesa e përplasjes me policinë është zhvendosur tek pjesa hyrëse e bashkisë, pra e derës kryesore të bashkisë së Tiranës. Ka debate mes qytetarëve të cilët kërkojnë me çdo kusht dhe i bëjnë thirrje njëri tjetrit të thyen rrethimin metalik dhe të hyjnë në ambientet e brendshme, edhe pse tashmë godinë e teatrit një pjesë e saj është shembur dhe është shkatruar dhe po vjon ndërkohë puna për shembjen e pjesës tjetër, ndërkohë që nga ana tjetër, me sa më informojnë jo vetëm kolegët, por edhe burimet të tjera, duket sikur situata është më e qetë, do duhet të informohemi nëse ka patur persona të shoqëruar, pikërisht ata persona që u përplasën dhe u konfrontuan me policinë e shtetit, konkretisht me forcat shqiponja në momentet e para tek pjesa e Ministrisë së Brendshme. Çfarë ndodhi me Silva Cakën? Kemi informacion? Përse u shoqërua? Më fal, Ola, dhe njëherë? Çfarë ndodhi me Silva Cakën në LSI-s? Kemi informacion? Në fakt vetëm kemi deklarimet e përfaqësuesve të Lëvizjes Socialiste për Integrim, do më duhet të përfundoj lidhjen direkte dhe të marrë një informacion zyrtar nga policia e shtetit lidhur me numrin e personave të shoqëruar, cilët janë këto persona, arsyet pse u shoqëruan, sepse për shembull në momentin që zoti Lela u shoqërua, ishte duke qëndruar i qetë përpara rrethimit të punonjësve të policisë dhe pati me njëherë një grumbull, një numër të konsiderueshëm punonjësish policisë të cilët e shtrin për tokë, prangosën dhe e shoqëruar në drejtim të njërit prej komisariateve, besoj. Dhe nuk di të them konkretisht se cila ishte shkelja që kreu zoti Lela në momentin që u shoqërua, përveç fakti që ishte në fakt jashtë rrethimit. Ka patur një numër gazetarë të cilët edhe kolegë të tij të cilët e shoqëruan më pas dhe kërkuan informacion për të, më duhet përfundoj lidhjen direkte të shikoj lidhur me atë se çfarë ka ndodhur, sa shumë personave shoqëruar, mbi çfarë dyshimesh janë shoqëruar dhe si do të vijojë më pas edhe puna për shembjen e godinës së teatrit, sepse në fakt siç e shikon ka mjaft qytetarë të cilët janë të irrituar dhe që sigurisht kërkojnë shpjegime, por edhe shpesh etiketojnë jo vetëm policinë me shprehje fyese, por pa diskutim edhe pretendojnë se po instalohet diktatura dhe bëjnë thirrje qytetarëve që dalin në shesh. Faleminderit për momentin, po ju jap kohën e nevojshme për të marrë të tjera informacione dhe sapo t'i keni kërkoni linjën do të rihym sërish së bashku në transmetim të drejtë për drejtë, ndërkohë po kaloj te kolegja tjetër Fatmira Nikolli, pasi ka informacione që zoti Kiço Londo, drejtuesi i teatrit eksperimental, kujtim Spaj Vogli, ndodhet brenda dhe po bën inventarin e gjërave që janë aty, apo jo, është kështu, Fatmira? Po, Ola, siç e thatë dhe ju gjatë kohës që këtu po bëhej përplasja e qytetarëve me policinë për shkak se qytetarët tentuan të rrëzojnë barikadat dhe të futën në perimetrin e ndaluar. Kiço Londo ka hyrë brenda teatrit eksperimental, unë pata një komunikim telefonik me të dhe ai më tha që është brenda duke bërë inventarin. E kam pyetur nëse ai gjatë kësaj periudhe një vjeçare kur teatrin i tij ka qenë jo funksional prej administratës, ka mundur të marrë garderobën apo skenografin dhe ai tha që çdo gjë si garderobë, si skenografi, rekvizitë, çdo gjë e përdorën në të gjitha shfaqjet
që Teatri Kombëtar Eksperimental ka vënë përgjatë viteve të funksionimit të tij dhe si teatr i komedisë janë brenda dhe ai sapo ka hyrë për të bërë inventarin dhe për të parë çfarë mund të marrë dhe në çfarë gjendje janë. Nuk kam arritur të kuptoj nga biseda me të sepse ai sapo kishte hyrë, pra në momentin që këtu bëi përplasja Londo futoi brenda, nuk kam arritur të kuptoj nëse ai ka mundur të shohë gjendjen aktuale të garderobës për të kuptuar se në çfarë gjendje është dhe çfarë mund të marrë. Megjithatë, nga sa munda të shikoj gjatë një vizite që pata përreth teatrit, Teatri Kombëtar Eksperimental ende nuk është prekur. Nga Teatri Kombëtar Eksperimental është prekur vetëm pjesa ballore e tij ku shkruhej emri, ndërsa pjesa tjetër e teatrit ku gjendet garderoba, rekvizitat dhe vetë zyrat ku ishte vendosur më përpara eksperimentali ende nuk janë prekur. Aktualisht po punohet kryesisht me godinën kryesore, me atë të Teatrit Kombëtar, ndërkohë që duhet kujtojmë që nga ana e Teatrit Kombëtar Eksperimental ka edhe disa zyra që i përkasin Bashkisë së Tiranës që janë zyrat e dekorit të qytetit. Do të pritet të përfundoj ky proces të Spaj Vogli, kujtim Spaj Vogli apo Teatri Eksperimental, pastaj do të procedohet, po më thoni apo jo? Nuk di ta them këtë për arsye se siç pam nga Teatri Kombëtar u mendua që u nxorën të gjitha, por nga pamjet mundëm të shquanim disa prej garderobës që ishin vendosur në Kremastar, por po them vetëm që ndërkohë që po shëmbët Teatri Kombëtar nga eksperimentali është prekur vetëm ballina e tij, nuk është prekur ende pjesa tjetër. Ka një acarim të situatës me ç'kuptoj është tej nga ana e Ministrisë së Brendshme, mbase kamera mund të ketë më të lehtë ta shquaj. Jemi duke e parë përmes pamjeve, policia po largon Florida Kërpaçin, ish deputeten e Lëvizjes Socialiste për Integrim, e cila më herët bashkë edhe me kolegen tjetër Kejdi Mehmetaj tentuan të thyenin kordonin policor dhe kërkonin vazhdimisht informacion lidhje me kolegen e tyre Silva Caka, e cila është shoqëruar nga policia. Nuk janë lejuar as Florida Kërpaçi, as Kejdi Mehmetaj të kalonin më tej, ndërkohë që tani po shoh që ajo po largohet nga policia dhe ndodhet larg le të themi protestuesve të tjerë. Duket e ka kaluar pjesën e parë të barikadës dhe ndaj po lëvizet prej ande nga policia. Me sa po kuptoj përmes pamjeve gjithmonë, por do të kemi një komunikim me kolegen Klodiana Lala për të kuptuar më shumë. Klodi, çfarë ndodhi? Florida Kërpaçi arriti të kaloj në krahun tjetër dhe tani po largohet nga policia, çfarë po ndodh? Më dëgjon? Klodi, më dëgjon? Në rregull. Klodi, më dëgjon? Klodi? Po, përshëndetje, në fakt ish deputetja e Lëvizjes Socialiste për Integrim Kërpaçi ka arritur të kalojë mbi rrethimin metalik dhe të hyjë tek pjesa e kryesore e derës godinës së Ministrisë së Brendshme, është duke debatuar me një punonjëse të policisë së shtetit, ka kërkuar informacion në fakt nga gjitha shefat e komisariateve të cilët janë të vendosur në këtë pjesë. Zonja Kërpaçi, sikurse thash, bën thirrje qytetarëve që të dalin në shesh nga ana tjetër. Ka disa qytetarë të cilët kanë filluar të godasin me gur në drejtim të godinës së Ministrisë së Brendshme dhe gjithashtu thrasin poshtë diktatura. Nëse operatori më ndihmon, janë këto qytetarët të cilët qëndrojnë jashtë rrethimit në fakt në mbështetje të kauzës për mbrojtjen e teatrit. Teatri tashmë në fakt është shëmbur pjesa kryesore e tij, pra pjesa hyrëse e teatrit është duke vijuar puna edhe në këto momente, por ndërkohë ka edhe mjaft qytetarë që po përpiqen të hyjnë dhe të kalojnë tek rrethimi. Janë duke afruar policet femra në fakt për të bërë një shoqërim të mundshëm të personave të cilët do të zonjave ose zonjushave që do të bëjnë rezistencë, vijon konfliktin zonja Kërpaçi me punonjësen e policisë.
nuk është shoqëruar deri më tani, ka patur një tentativë nga ana e policisë për ta larguar, por ajo vijon të qëndroj aty bashkë me punonësit e policisë dhe shefat e komisariateve dhe zyrtarë të tjerë të lartë. Deri në këto momente nuk është larguar, ndërkohë nga ana tjetër qytetarët që bëjnë thirrje janë thirrje që vinë për policinë e shtetit, hiqni kapelet, lërini detyrën. Këtë është thirrja që vjen nga qytetarët, ata kërkojnë që punonësit e policisë të bashkohen me ta. Ka edhe të rinj të cilët po kalojnë mbi barierët metalike dhe të bëjnë thirrje. Nuk e di nëse janë përfaqësues të forumeve rinore apo përfaqësues shoqërisë civile, por bëjnë thirrje policisë që të bashkohen në këtë kaos. Ata thonë se dyta e tyre do të vi shpejt, do duhet të mos zbatojnë urdhra politik sipas qytetarëve, por të bashkohen me ta dhe të mos ushtrojnë akte dhune, edhe pse ka në fakt rezistencë nga disa qytetarë, por nga ana tjetër ka edhe, për shembull rasti zotit Lela është goditur në fakt në syrin e kamerave në momentin kur u shoqërua për ambientet e komisariatit. Kjo është situata që mbizotron në këto momente. Faleminderit Klodi Proci që përcollët, nëse keni të tjera informacione, sigurisht tu jemi dhe mund t'i përcjellim ato live. Nga ana tjetër, siç përmendi dhe kolegja Fatmira Nikoli, është duke u bërë inventari tek Teatri Eksperimental Kujtim Spajvogli, vetë drejtori Kiço Londo ndodhet brenda duke bërë inventarin. Ndjekim Kedi Mehmetaj ndërkohë. Këto janë thirrjet që vinë nga protestuesit poshtë diktatura, i kërkohet forcave të policisë të heqin kapelen dhe të bashkohen me shqiptarët për të mbrojtur vendin, Tiranën, kryeqytetin, por edhe vendin, sepse me prishjen sipas tyre të godinës së Teatrit Kombëtar u instalua diktatura në vend. Kjo është situata pra në këto momente, ndërkohë që kujtoj ka mbi 20 të shoqëruar, në orët e parë të mëngjesit u shoqërua, kujtoj edhe vetë kryetari i Lëvizjes Socialiste për Integrim zonja Monika Kryemadhi, dhe unë tani do të propozoj të ndjekim pikërisht pamjet atij momenti. Ky është momenti kur shoqërohet për në polici kryetaria e Lëvizjes Socialiste për Integrim zonja Monika Kryemadhi, futet në furgonin e policisë. Dhe pasi u lirua, ajo u rikthye në zonën e Teatrit Kombëtar, nga ku deklaroi shqiptarët të mos njohin më shtetin e Edi Ramës, themelet e kullave do t'jenë varri i tij. Pohoj se nuk ishte ushtruar dhun ndaj saj. Ja edhe njërë momenti i shoqërimit të Monika Kryemadhit, kryetari i Lëvizjes Socialiste për Integrim. Janë forcat e policisë dy zonja që shoqërojnë zonjën Kryemadhi në furgonin e policisë për ta dërguar atë në drejtorinë e policisë. Ndjekim Freda Kërpaçin tani. Ja këtu jam, nuk kam frikë. Nuk kam frikë. Këtu jam. Jam këtu për çdo gjë, edhe për shëruaritur dinjitetin, vlerat, parimet e demokracisë, çdo gjë në vendin tim. Çfarë të bëjmë? Do të heqim, nuk është ka për të I bëj thirrje të gjithë qytetarëve, të vinë edhe të bashkohen. Nuk mundemi ndot nuk vlasoj kështu. Ka ardhur kohë për të thënë fund. Ky është një sharlatan, ky është një çmendur. Që do ta çmendi gjithë, mos futale on na çmendi ky me rregulla, me orare, me kufizime, me asgjë. Unë kjo jeni mjetë. Po jam krenare. Veprohet në mënyrë të duhur nga ju, që po bëjtë të grupohen po pandemie. Si atë të bëjë pyetje?
Më bëj dy pyetje. Meqense ju i keni ndjekur shumë gjatë këto raportimet edhe për Covid. Pse ju i keni lexuar rregullat kur do të mbajmë distancë për shkak të Covidit? Ju nuk ma mbaj. Tani më thuaj pak çfarë distancë po mbajnë këta që urdhërohen nga kryeministri apo kryeministri Esiona apo kryeministri për veten e tij ka standard tjetër dhe për qytetarët do t'i trajtojë si dele edhe ti në përkohë. Jo Esiona. Jo. Unë jam studente mjeke, jam krenari që jam dhe i bëjthirin të gjithë studentët. Vitet bashkohen, sepse ne studentët e të rinë nuk mund të pranojmë që të vendoset diktatura në vendin tonë. Absolutisht nuk mund ta pranojmë. Dhe të ftoj të vishën e diktej. Të ftoj të vishën e diktej që të gjosh edhe se si na në përkombin, edhe se si na ofendoj, edhe se si na shajnë në çdo gjë tjetër. Për që i bëjnë të bashkojnë qytetarët, nuk do janë vendosur gjoba për qytetarët që kanë lëvizur për shkak të masave. Si për bëndë të minister, për njerëzit e ti dhe për ta nuk vendosin gjoba, këta që, më faj, shteti edhe qeveria bazohet edhe shikon ura që jep se si zbaton dhe vetë. Çfarë urash për zbaton vetë? Urrof, qa urdhë i ka të këti policit? Shiko, sa metër ka këta? Sa metër ka këta distancë një tjetër? Se këta që këtu dalojnë, një shtet që jep urdhër, edhe thot, duhet të zbatoni, të djele pushim, se kanë komunikim virtual ta me Covidit, dhe i thot Covidit të djele, nuk duhet dalja seri se të hënë vjene, po këto ta kanë komunikim virtual. Ndërkohë, qytetarët i thot, rini shpi, tyre që japin urlat ta rrajnë, ta në përkopin, i thot, rini aty, krave njërë tjetëri, edhe fritin dhe që dalin para. Që ajo tjetër nuk ka vënd. Nuk ka vënd, sepse është një mashtrim i madh, është një mashtrim i madh. Teatri kombëtar tashmë është në formë. Esiona, të ftoj si qytetare të vishën e ti të mbrosh të drejtat e vendit tonë, dhe të përkasu demokraci dhe ne kemi fituar këtë betejë dhe çdo betejë tjetër, sepse ne jemi me qytetarët dhe jemi këtu çdo ditë me ta dhe po luftojmë dhe po bëjmë çdo gjë. Dhe ju luftoj të vini këtej dhe të luftojmë këtë gjë. Si qytetare e vendit tonë, besoj që duhet pakuj. Edhe pakujta duhet se na zvarritën, na në përkëmbën, na rrahën, çdo gjë na bën. Nuk e dim, shkuam edhe u munduam të merrim një informacion, por nuk bën asgjë tjetër përveç se na kapën, na zvarritën, na vunuan dhe na thanë largohuni, na pështyn, madje guxojnë edhe të na ofendojnë jashtë kamerave ku ju nuk e dëgjoni. Faleminderit. Po, ishte Florida Kërpaçi e Lëvizjes Socialiste për Integrim në këtë deklarat që sapo bëri për gazetarët. Ajo arriti të i kalonte barierat e vendosura nga policia dhe po qëndron atje duke debatuar her pas here me forcat e policisë. Ajo kërkon shpjegime, ashtu si edhe kolegët e saj për Silva Cakën, e cila është shoqëruar nga forcat e policisë.
Qetësohet disi situata, ndërkohë që më herët ka patur konfrontime, protestuesit kanë dashur të thyen kordonet policore dhe të kalojnë më tej, ka patur edhe persona të shoqëruar, prangosur, live i kemi parë një moment i tillë ka qenë edhe me analistin Alfred Lela, i cili u shtri në tokë dhe u prangos pikërisht. Ky është një moment, fotoja që tregon momentin për cilin po ju flas. Alfred Lela, pas kësaj që shikoni ju këtu në këtë foto, u shtri në tokë dhe ju vun prangat. Më pas edhe Silva Caka e Lëvizjes Socialiste për Integrim gjithashtu u prangos. Kjo bëri madje që kolegë të saj të Lëvizjes Socialiste për Integrim si Kedi Mehmeta i Florida Kërpaçi të irritoheshin dhe të tentonin të thyenin gjithashtu kordonet policore, të drejtoheshin me fjalë fyese edhe ndaj forsave të policisë, më pas të kërkonin prej tyre të ishnin kapelet edhe të bashkoheshin shqiptarëve për të mbrojtur vendin, një vend i cili sipas tyre, por edhe të gjithë protestuesve të tjerë, me prishjen e godinës së teatrit kombëtar u stacionua diktatura. Dhe ata janë këtu për ta mbrojtur atë. Ndërkohë, ju kujtoj edhe më herët që në momentet e para të mëngjesit Edmond Budina deklaroi se kjo që ndodhi sot me teatrin kombëtar ishte një akt kriminal dhe se sot, pikërisht sot, u vendos diktatura. Ndaj ai bëri thirrje njerëzve të çohen, të bëhen bashkë, të mos pyesin më për këta njerëz që sipas zotit Budina tradhtojnë në këtë mënyrë. Ai bëri thirrje edhe komunitetit ndërkombëtar, sidomos zotit Soreka, të reagojnë edhe të jenë pranë tyre, sepse një premtim të tillë ua kanë bërë aktorëve, artistëve, po ashtu edhe ambasadores të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. I bëri thirrje zoti Budina edhe presidentit Republikës Ilir Meta, thirrje të shpërndaj parlamentin. Tani është koha, deklaroi ai në orët e parë të mëngjesit për gazetarët. Ju kujtoj se në këto momente që flasim vazhdon prishja e godinës së teatrit kombëtar, ndërkohë në teatrin eksperimental Kujtim Spajvogli po bëhet inventari i garderobës edhe sendeve të tjera që gjenden aty brenda, sepse zoti Kiço Londo ka konfirmuar këtë për kolegen Fatmira Nikolli, e cila na pohoi se zoti Londo ndodhet pikërisht brenda duke kryer inventarin e teatrit eksperimental Kujtim Spajvogli. Po ju bëj me dije pikërisht këtë deklaratë që po shikoni dhe ju në ekran, të gjithë për teatrin, teatri për të gjithë, është Alianca për Mbrojtjen e Teatrit që publikon këtë deklaratë në faqen zyrtare të Facebookut. Sot në orët e para të mëngjesit kulmoi krimi institucional në mes të Tiranës pas një kalvari shkeljesh ligjore dhe kushtetuese. Qindra forca policore u futën dhunshëm në hapësirat e teatrit kombëtar për të larguar qytetarët që kanë qëndruar 27 muaj në mbrojtje të këtij kompleksi ndërtimor, pjesë e trashëgimisë kulturore shqiptare dhe evropiane. Me armë zjarri automatike dhe sprej piperi dhe me gaz lotësjellës, policia ka ndërhyrë duke dhënuar, arrestuar shumë prej protestuesve. Kërkojmë një zëri lirimin e të gjithë qytetarëve të arrestuar. Njëkohësisht i kujtojmë publikut të gjerë se kompleksi i teatrit kombëtar është dokumentuar në çdo centimetër në dosjen e dorëzuar pranë organizatës Europa Nostra, që e ka shpallur muajin e kaluar teatrin kombëtar si vlerë e përbashkët evropiane. Në këto raste, qytetarët ngrihen në këmbë dhe bashkohen aty ku vazhdon qëndresa, aty ku do të ndërtojmë demokracinë dhe shtetin e së drejtës, tek teatri.
Kishte komunikimi, deklarata e Aleancës për Mbrojtjen e Teatrit publikuar në faqen e tyre në Facebook. Ju kujtoj ndërkohë po e shohim sigurisht edhe përmes pamjeve të drejtë për drejta se vazhdon aksioni për prishjen e godinës së Teatrit Kombëtar, ndërkohë që në godinën tjetër në Teatrin Eksperimental Kujtim Spajvogli vazhdon procesi i inventarit nga vetë zoti Kiço Londo, më pas do të procedohet sigurisht me prishjen edhe të asaj godine që përbën Teatrin Eksperimental Kujtim Spajvogli. Pjesa ballore e tij është shëmbur në fakt, bashkë me pjesën ballore të Teatrit Kombëtar, pra që në orët e parë të mëngjesit diku rreth orës 4:45 ndodhi gjithçka. Ju kemi ofruar pamjet që News24 ka arritur të siguroj nga momentet e para të prishjes pjesës kryesore të Teatrit Kombëtar, pjesës ballore të Teatrit Eksperimental Kujtim Spajvogli. Ju kemi përcjell në kënde të ndryshme momentet e para të prishjes, por ju kemi përcjell edhe i rishojmë edhe njerë në pjesën në gjysmën e ekranit tuaj, por ju kemi përcjell gjithashtu edhe momentet kur forcat e policisë shoqëruan njerëzit që ndodheshin brenda godinës së Teatrit Kombëtar dhe që bënin rezistencë, nuk donin të largoheshin prej aty. Ata forcat e policisë i morën dhe i futën nëpër furgonat e policisë duke i shpërndar pastaj nëpër komisariatet e kryeqytetit. Ja, ky është momenti, edhe një herë e shikojmë. Ndërkohë, në krahun tjetër të ekranit shikoni situatën tani. Situata tani është e qetë, por më herët ka patur përplasje. E kemi ndjekur live se si protestuesit kërkuan të thyenin kordonin policor. Po ashtu edhe ish deputet e Lëvizjes Socialiste për Integrim u irrituan edhe debatuan fort me forcat e policisë, disa herë tentuan edhe ish deputetët e Lëvizjes Socialiste për Integrim të thyenin kordonin policor. Ajo çka irritoi ata veç të tjerash ishte edhe shoqërimi në polici kolegës së tyre Silva Caka. Situata tani është disi më e qetë, le të themi. Këto janë momentet e para që shikoni edhe njërë, kujtoj në gjysmën e ekranit tuaj, momentet kur forcat e policisë pra zbarkua në godinën e Teatrit Kombëtar dhe kërkuan të largonin nga aty njerëzit që ndodheshin në godin dhe që po vazhdonin qëndresën e tyre, kishin deklaruar që do ta vazhdonin këtë qëndresë gjithsesi pavarësisht se çfarë do të ndodhte dhe ndaj nuk dëshironin të largoheshin nga godina, por forcat e policisë i larguan dhe i shoqëruan në komisariat. Mes të shoqëruarve kujtoj ka qenë herët në mëngjes edhe kryetaria e Lëvizjes Socialiste për Integrim zonja Monika Kryemadhi. Kemi ndjekur përmes pamjeve të drejtë për drejta se si ajo u shoqërua për në furgonin e policisë, i cili më pas do ta dërgonte atë drejt drejtorisë së policisë Tiranë. Shumë shpejt zonja Kryemadhi u rikthye pranë protestuesve dhe foli për gazetarët. Ajo tha se shqiptarët nuk duhet të njohin më shtetin e Edi Ramës, themelit e kullave do të jenë varri i tij. Ja, ky është momenti i shoqërimit të zonjës Kryemadhi.
Gjithë anomale ishin ke guardemia. Quando pregossi Paola. Ajo që po ju them sot, është e rëndësishme që për gjithë qytetarët që po ndjekin sot televizionet tuaja. E para, të thuhet të theksohet dhuna barbare ndaj qytetarëve të Tiranës. E dyta, të theksohet që sot artistët janë në burg njësoj si në kohën e Verogës. Të lutem, jo do theksohet, opozita ishte atje. Atje ishte opozita, merrni kamerat tuaja dhe shiheni flamur nokën tek përballet me policin për të shpëtuar bashkë me mua dhe me kolegët mi për të shpëtuar një vajzë, një fëmijë që këta i kishin hypur përsipër, duke i shkelur në këmbë. Nuk është pyetja sot po ta përsëris dhe futeni në kokë. Se në qofë se ne këtu rrim dhe merremi se qarë do bëni ju dhe qarë do bëjnë ata e qarë do bëjnë këta, kjo është për të përqarë kombin shqiptar, që të përfitoj ky individ, që të vazhdojnë prishjet. Sot e ka teatri, nesër e ka muzeu, nesër e ka shtëpia juaj si që pati shtëpia e banorëve. Nuk rrihet dhe të shohët se çfarë po bën ai apo ajo. Çfarë do bëjmë gjithë bashkë? Të gjithë qytetarët t'jenë bashkë, të bashkohen së bashku për shpëtuar nga tetrat e këtij njeriu. Dhe pastaj, vetëm pastaj, mund të përzgjedhin qytetarët shqiptar, ata që do t'i qeverisin dhe duhet jenë ata që t'i vendosin. Nuk është kjo koha për të bërë as polemika politike, kjo është koha sepse jemi midis një përplasje të mirës dhe të keqes. Tu s'ka më as të majt apo të djathtë, sepse këtu kemi një kriminal që s'ka filozofi politike, që s'ka ideologji politike, por është thjesht dhe vetëm një hajdut që vodhi tokën e qytetarëve për të ndërtuar kullat e oligarkëve. Dhe kaq, nuk ka analizë tjetër çështja e teatrit. Kjo është analiza. Siç ishte njësoj për Ora News, që e mbyll se nuk i pëlqejnë kronikat. Siç është njësoj për ju që ju ofendon me Kazan, që nuk ju përgjigjet pyetjeve, që ju thotë që jeni ignorant, që jeni idiot, ndërkohë që vetë është pa shkollë. Është pa shkollë lart. Ky njeri që ju ofendon juve, dhe unë nuk pyes se çfarë do bësh ti. Unë nuk pyes se çfarë do bëj ai. Por unë them jam me ty, hajde dhe më ke këtu. Njësoj siç ishim sot, atje tek teatri, kur ta bandit u sulën
si kriminal, duke dënuar një vajzë që po mos ta kishte shpëtuar Flamur Noka, zoti e di se ç'i kishte ndodhur asaj kur ka 30 uniformat policisë shtetit mbi trup. Do vazhdoni protestat që ndresën këtu dhe a do i thërrisni simpatizantët tuaj? Do merren të gjitha vendimet politike, do të mblidhen të gjithë dhe do të diskutohet bashkë me të gjithë qytetarët, prandaj po e theksoj nderuar. Këtu nuk është çështje çfarë do bëjë njëri apo tjetri. Këtu do ta bëjmë të gjithë së bashku. Nëse ne nuk bëhemi bashkë, krimi fiton. Nëse ne lejojmë që të degradojë shoqëria pa histori, pa kulturë, pa vlera kombëtare, atëherë likësia dhe krimi do të ngjiten në maja siç ka ndodhur. Prandaj e shkatron teatrin ai, sepse kërkon atë palaço parlament atje, me ata palaço që i shërben si paterica, që të kaloj ligje për fushën, që të kaloj ligje për këtë që do të bëj kullat e teatrit, për të bërë qendër tregtare. Ku është parë me në një vend botës të prishet historia e një kombi për historinë që të filloj historia e një kulle. Ku është parë kjo? Vetëm ky njeri e ka bërë këtë. Partia Demokratike, opozita e bashkuar ka qenë, është dhe do të mbetet krah qytetarëve. Dhe së bashku e kemi detyrë kombëtare, nuk është opcion, është detyrë kombëtare të shpëtosh vendin nga një kriminal i cili dhunon fëmijë, i cili hedh gaz lotësiellës në shtëpitë foshnjeve, i cili hedh gaz lotësiellës tek artistët dhe burgos artistët. Çfarë ndryshimi ka midis komunizmit dhe këtij regjimi? A nuk ishin artistat ata që futeshin burg? A nuk ishin gazetarët ata që futeshin burg? A nuk ishin qytetarët ata që futeshin në burg? Kush po futet sot në burg? Keni ndonjë të arrestuar për aferat korruptive? Kush ka përgjigje për këtë? Keni ndonjë? S'ka, sepse këta janë fëmijët e banditëve e kriminalëve të komunizmit. Këta janë po të njëjtët. Ata shkatronin monumente kulture, si kisha Shën Maresh në vallën e Des, i futën dinamitin dhe ja ku vjen nipi Spiro kolegës, i fut dinamitin sot teatrit kombëtar, një tjetër pasuri e kombëtare. Kjo është e vërteta. Prandaj gjithë bashkë t'ia dalim të shporim të krim të pandemi ekonomike që na ka ardhur. Gjata ju si komenton shoqërimet e... Po shumë zhurmë, foli si mas kësaj. A mundet pak qëtësime? Nuk dëgjoj pyetja asgjë. Po kërkojmë ditë nga ju, na tregoni çfarë duhet të bëjmë. Gjendja atyre, keni foto, keni komunikuar. Po na le të flasim për këtë. Ka të bëjmë dikë të risi ku thonë tash. Na le të flas me gazetarët, të lutem. E kuptova. Ju lutem. Të nderuar qytetarë, më lejoni të diskutoj me gazetarët. O s'kam me gazetarët, më izoj. Do të përgjigje, do prit të mbaroj. Të lutem. Mbaroj. Atëherë, vazhdojmë. Tani t'ju them diçka sepse ngritet edhe një pyetje. Tani na lër të diskutojmë. Sa të mbaroj do flas me juve, të flas me gazetarët. Atëherë, nuk kam parë ndonjë. Nuk kam parë ndonjëherë lumë të tillë policie të gjitha llojeve, skafandrave dhe maskave si sot. Po ajo që nga përpërshtypje kanë qenë policët me helmeta të zeza dhe me automatik të vegjël në duar. Mund të kenë qenë një 30 o 40 të tillë. Se për çfarë i donin automatiket aty? Opozita, artistët qytetarët ishin vetëm me fjalën dhe me duar. Bashkë me qytetarët, bashkë me artistët, pra siç ndodheshim atje, nuk ishim asnjë lloj arme, asnjë lloj gjëje. Dhe këtë ka opozita. Ky regjim që vjen 4 mëngjesit me fadroma, me 1000 policë, deri dhe me automatik me fishek gati. Dhe ju pretendoni se çfarë duhet bënte, çfarë ku ishte opozita? Ishte aty, të gjithë ishim aty. Është dëmtuar me gaz, me spray në sy Flamur Noka, siç e tha dhe është goditur et paloka. Janë goditur disa që kanë qenë aty. Kryetari i forumit lindor. Një person është, nuk e dia, keni marrë vesh, është në spitali traumës. Atje. Dhe pastaj janë arrestuar rreth 30 veta me artistë, me qytetarë, me personalitetet opozitës, pra kanë qenë aty. Nuk është problemi ishim apo s'ishim. Unë kam vetë 2 vjet që ditën e parë e deri sot aty. Nuk kam lëvizur ndonjëherë. Tu çështja është që kemi përballë një regjim, mos do t'i heq asnjë lloj. A më le mor zotërit, bisedoj me gazetarët, të mbaroj. Tu ja tani është. Çështja është, kemi përballë një regjim i cili të le 4 net, 24 orë rresht, duke pritur, do vi tani, do vi pastaj, dhe vjen në orën 4 kur e shikon që njerëzit kanë shkuar të shplodhen, ku njerëzit janë në pikun e lodhjes së tyre, organizohet me trupa të tilla të pandodhura ndonjëherë. As mbi 91
as në vitin 97, as në vitin 98, as kur nuk ka ndodhur një forcë e tillë policore për një teatr. Për një teatr. Kjo është problematika, kjo është çështja sot. Tu kara demokracia sot, do të thonë që s'ekziston, por ky është regjimi sot, kjo është problemi. Apo e mbyll tani nga lart flasim. Merë popullin, hajde të bashkia dhe prishin bashkinë. Kjo është çështja. Punë, grabitje, plashkitje, me tokë, terror me taksa tona. Të lutem. Opozita do marrë, siç e tham, vendimet e saj politike, në bashkëpunim me qytetarët. Ka vetëm një rrugë. Të gjithë qytetarët duhet bashkohen për ta rrëzuar këtë regjim, se s'ka asnjë mundësi, s'ka veprim tjetër. Sot i ra teatrit. Secili nga ne është i pasigurt në të drejtat e veta. Ai mund të bëjë çfarë të dojë në qoftë se nuk bashkohemi për ta rrëzuar këtë regjim. Dhe nuk është ajo që hajde shaj opozitën se kishte. Radh park kush e shëmbi teatrin? Edi Rama me Rion Velin. A janë ata fajtorët? Hajde të godasim, nuk është çështja ti bie me opozitës. Kjo është taktika më e ndyrë që kanë përdor. Tash këtë i sjell Rion Velia për të provokuar këtu tani. Çështja është që pra, në këtë situatë duhet godasin fajtorët, ata që janë të armatosur me armë, që godasin vlerat qytetare, që kanë penguar, që kanë ndaluar të drejtat dhe lirinë qytetare. Dhe jo këta që protestojnë. Dakor, ta ndaloj tash se jemi në kushte fare jo komode për të bërë. Po, këto ishin prononcimet e zotit Gjata të Partisë Demokratike dhe Klevis Balliu, të cilët janë aty tani. Ndërkohë, Europa Nostra në Twitter ka bërë këtë koment. Regjia është e lutur të transmetoj për ju pikërisht këtë moment. Ja shikoni tweetin e Europa Nostrës, ditë e trishtuar për trashëgimin kulturore në Shqipëri dhe Europë. Ditë e trishtuar për demokracinë dhe sundimin e ligjit në Shqipëri dhe në Europë. Herët në mëngjes, autoritetet shqiptare arrestuan aktivistë të shoqërisë civile dhe nisën shkatrimin e teatrit kombëtar të mbrojtur, komenton Europa Nostra në Twitter. Ndërkohë, në një reagim të Unionit të Gazetarëve Shqiptar, thuhet shprehmisht, dhuna policore mbi gazetarët, artistët dhe qytetarët në mbrojtje të teatrit kombëtar është turp i qeverisë dhe akt mbi liritë themelore. Dhuna policore zhvilluar mbi gazetarët, artistët dhe qytetarët e Tiranës natën e 16 majit 2020 thuhet në deklaratë është një përballje e rrezikshme dhe me pasoja mbi shtetin, mbi liritë themelore të shoqërisë tonë. Kacafytja e policisë së shtetit me gazetarin Alfred Lela dhe shtyrjet e reporterëve në krye të detyrës janë dëshmi e qartë e një degradimi dhe kërcëllime dhëmbësh e shtetit që tenton të jap prova si shtet policor. Unioni i gazetarëve shqiptar denoncon këtë dhunë, kërkon me forcë vënien përpara përgjegjësisë ligjore të urdhëruesve dhe të personave dhunues, pavarësisht me apo pa uniform. Unioni i gazetarëve shqiptar mbështet të gjithë kolegët gazetarë në denoncimin ligjor të dhunës dhe dhunuesve dhe shpreh solidaritetin e pakufi me të gjithë kolegët gazetarë që përballen me kërcënime apo dhunime prej individëve dhe segmenteve të shtetit. Akte të tilla janë degradimi vetë natyrës së shtetit dhe shenja të rrëshqitjes së demokracisë sonë në autoritarizëm. Është ky reagimi i Unionit të Gazetarëve Shqiptar. Një reagim vjen edhe nga profesor Tritan Kalo, mjek infeksionist në spitalin infektiv ose siç njihet ndryshe COVID-1. Ai shkruan: dita e fundit e kufizimeve thelbësore në kuadër të masave në përballjen me sfidën ndaj COVID-19, por njëkohësisht edhe dita e fundit e teatrit kombëtar. Kemi kaq kohë sa të merremi me urgjencë me shëmbjen e tij? Mos u zgjidhen vallë ndërkohë problemet e shumta në këtë vend pas tërmetit të 26 nëntorit 2019? Mos vallë ne ndërkohë
e hoqëm nga shpina këtë flamë të përbotshme të quajtur COVID-19, mos vallë ndërkohë ekonomia jone gjunjëzuar është rigjallëruar në atë nivel sa të ripunësoj ata apo ato që kanë humbur vendet e punës apo të reaktivizoj bizneset në jasë fiksuara? Platoni dikur shprehej se çdo problem ka 3 zgjidhje, timen, tënden dhe zgjedhjen e duhur. Zgjidhja ime nuk është marrë parasysh. Zgjidhja tënde nuk i pëlqen të gjithë të frymojnë në këtë vend. Cila është zgjidhja e duhur? Është sovrani ai që e vendos këtë gjë. Të presim verdiktin e tij. Kovadis, Shqipëria ime. Shkruan profesor Kalo në rrjetet sociale, në Facebook. Rikthehemi pas pak, tani ka publicitet. Të dashur maturant, nëse ende jeni në dilemë për zgjedhjen e universitetit, Universiteti Luarasi është zgjedhja juaj. Përse Luarasin? Sepse besueshmëria publike për Luarasin është shumë e lartë. Sepse Luarasi është akredituar maksimalisht për 6 vite. Sepse trupa akademike e Luarasit është me një përvojë të shkëlqyer akademike dhe kërkimore. Shkalla e punësimit të studentëve që diplomohen në Luaras është mbi 80%. Sepse Luarasi ofron infrastrukturë të shkëlqyer, por mësimdhënie dhe shërbimet e tjera ndihmëse. Zgjidhni Luarasin, zgjidhni të ardhmen tuaj. Universiteti Luarasi ofron programe bachelor në 3 fakultete. Fakulteti i Drejtësisë, bachelor drejtësi. Fakulteti ekonomik, bachelor administrim biznesi, financë, banke. Fakulteti i teknologjisë së informacionit dhe inovacionit, bachelor informatike ekonomike, teknologji informacioni dhe inovacioni. Aplikimet me tarifë të reduktuar janë ende të hapura. Ne besojmë se kur universiteti lidhet me studentët e duhur, suksesi është i garantuar. Tashmë është koha për të marrë vendimin e rëndësishëm në jetën tuaj. Për më shumë informacion, kontaktoni përmes emailit ose në numrat e telefonit të shënuara në ekran. Ju mirëpresim. Porosit policën e sigurimit online dhe ne e sjellim aty ku ndodheni ju. Me ne gjithmonë një hap përpara. Alpsig, vlerat që na bashkojnë. Me kalimin e viteve, për fat keq, shqisat dobësohen. Kështu ndodhi edhe me mua, me ndigjimin. Nuk ja pranoja dot vetes problemin që kisha me ndigjimin. Isha e pashpresë për të gjetur një zgjidhje. Por një ditë zbulova këtë mrekulli elektronike. Është një pajisje e thjeshtë, estetikisht e bukur, që nuk bezdis njeri. Por veç ndihmës mjekësore gjeta dhe një zgjidhje estetike. Kur umbet ndihjimin, umbet kontakti me njerëzit. Unë atë kontakt e kam rifituar fal këtij aparati. A keni pyetur ndonjëherë se çfarë kemi të përbashkët? Natyrisht që po. Është vazhdimësia, forca apo inteligjenca, përshtatja me natyrën apo ekuilibri brendshëm. 70% e trupit ton përbëhet nga uji. Forca dhe inteligjenca fal kriprave minerale. Ekzistenca është uji. Por bëni kujdes, jo çdo ujë i ka këto veti. Uji fab, natyrisht po. Jeta është plot zgjedhje. Zgjidh ku të besosh. Zgjidh çka zgjat përgjithmonë. Zgjidh atë që do të shijosh. Zgjidh Green Cola.